Opinion nga Blendi Fevziu. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, po vijojmë tashmë prej disa ditësh maratonën tonë të emisioneve opinion, emisioneve speciale që i dedikohen zgjedhjeve të 3 Korrikut, që do të finalizohen, pra në mbrëmjen e 3 Korrikut do dhe ndoshta edhe në paraditën e datës 4 kur pritet që të vendosen ose dalin rezultatet përfundimtare që do të përcaktojnë forcën politike që do të drejtojë Shqipërinë. Ashtu sikur se anuncuam edhe të shtunën mbrëmje, debati i radhës, debati i sotëm, është disi specifik i takon fushës së turizmit, njerëz prej fushave ku të dyja forcat kryesore politike, por dhe partitë e tjera duket se kanë shndërruar në një arenë të debateve dhe të programeve të tyre. Për diskutuar pra mbi këtë temë, mbi turizmin, janë të ftuar zoti Artan Lame, zëvendës ministër i Ministrisë së Turizmit të rregullimit territorit dhe turizmit, njëkohësisht kandidati i Partisë Socialiste në një nga zonat e Golemit, pra në një zonë turistike, zoti Besnik Aliaj, përfaqësuesi i Partisë Demokratike, kandidati i kësaj partie në Sarandë përballë kryetarit të Partisë Socialiste zotit Ferdinad Xhaferri i Partisë Demokrate të Re, i cili gjithashtu është kandidati i kësaj partie në qytetin e Durrësit, i Partisë Demokratike në qytetin e Durrësit, zoti Selim Belortaja, përfaqësuesi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, si dhe në linjë të drejtë për drejtë, është duke na ndjekur zonja Aferdita Numani, përfaqësuese e LZHK-s dhe kandidate për deputete e kësaj partie në Berat. Mirëmbrëma, zonja Numani. Mirëmbrëma. Pra të nderuar teleshikues, sikur se e thash, fokusi i debatit sotëm do të jetë turizmi, do të jenë platformat e forcave kryesore politike lidhur me këtë fushë mjaft të rëndësishme, këtë fushë që duket se po merr peshë gjithnjë më tepër në Shqipëri. Po nis me ju zoti Lame, meqense pothuajse të gjitha debatet kanë një standard brenda mënyrës se si zhvillohen. Cilat besoni ju se janë arritjet kryesore ose si do ta definonit ju këtë 4 vjeçar të zhvillimit të turizmit në Shqipëri? Vetëm mos më shpërnda shumë gjerë në mënyrë sa më koncize. Me qëse ti ju përmblodhe të 4 vjeçari i fundit, jo mund të zgjerojni, po do keni kohë të zgjerojni me kalimin e kohës. Mjafton të them vetëm një që sidoqoftë turizmi, edhe debati që do bëjmë neve këtu sot, edhe debatet tjera që bëhen për turizmin, por në përgjithësi turizmi mbetet ka një fillim që është me socialistët në pushtet dhe ka një vazhdim që jemi sot me socialistët në pushtet. Është një arritje, fitore dhe arritje dhe vazhdimësi vetëm e socialistëve. Ne matemi në këtë pikë vetëm e veten. Në kuptimi, çdo thotë që socialistët kanë shkuar në plazh, shqiptarët kanë shkuar në plazh mbas 97-s. Të lutem, nëse e bëjmë basta bëjmë në këtë formë, në plazh kemi shkuar edhe Ismail Qemali, po duash mund ta nxjerrësh që ka shkuar në plazh, nuk është tu problemi. Por do të them këtë, nëse hap çfarë do lloj grafiku, të çfarë do lloj gjëje, gjithçka fillon me pak a shumë post 2000, pra me pas luftës Kosovës dhe të gjithë grafikët nga zeroja deri në nivelin që jemi ne sot janë të gjitha të pas 2000-sh. Para asaj periudhe është gjitha vetëm një gjë pa. Mund të më argumentosh pak këtë gjë? Po, patjetër. Ne kaluam 2 kriza shumë të forta që janë 97-a dhe 99-a. 99-a është pozitive themi, por prapë është një krizë që nuk mund të flitet për turizëm në Shqipëri në 99-ën. Turizëm qoftë ndërkombëtar, qoftë vendas. Pavarësisht faktit që sidoqoftë në çdo vit kemi shkuar për pushime. Po turizëm kuptimin e të ardhurave nga industriale të tij. Dhe përpara kësaj periudhe ka pasur vetëm përpjekje sporadike, po lëm periudhën të themi që nga se teorikisht ka patur rend turizmi që në kohën e Zogut, apo dhe në kohën e Italisë, apo dhe në kohën e periudhën ka pasur një alp turizëm. Por ka qenë gjëra sporadike dhe gjëra pas një peshë në ekonominë kombëtare apo në vizionin e vendit në botë. Gjithçka fillon përsëri me disa përpjekje sporadike nga vitet 93, 94, 95, gjithçka ra në humner në 97-ën, një katastrofë totale, katastrofë nga e cila nuk u dol dot në 98-99 sepse periudha ishte shumë e shkurtër. Në 99-ën e kaluam një krizë tjetër ndërkombëtare, pra s'mund bëj fjalë që dikush t'i afrohej Shqipërisë dhe vetëm gjithçka fillon gati nga zeroja të themi në vitin 2000. Dhe nëse ne si vjet në 2005-ën presim ke rreth 420-430.000 të ardhur në Shqipëri, këtu nisemi nga një shifër që është rreth 50-60.000 në 2000-ën, që ishin shumica ishin oficerët e NATO-s dhe oficerët që shkonin për Kosovë. Zotë Elia, jeni dakord me përfundimin që arriti zoti Lame që turizmi në Shqipëri nis në 2000-shin për të ardhur deri këtu ku jemi sot?
Ndërkohë që para 2000-shit ka pasur vetëm, siç i quajti ai, disa veprime sporadike ose disa shfaqje sporadike. Unë nuk mendoj që historia e turizmit shqiptar fillon 2000 apo 2003. Natyrisht është një histori shumë e vjetër. Zoti Lame përmendi diku që kohën e Zogut. Unë nuk desha që të bëj këtë histori. Megjithatë, meqense po flasim për arritjet e kaluara, unë nuk kam shumë për të përmendur arritjet, po do nënvizoja për i të vërtetës 2 arritje, sepse nuk mund të themi që gjithçka ka qenë bardhëzi. Së pari do të nënvizoja rishikimin e strategjisë për zhvillimin e turizmit, ku do të nënvizoja në mënyrë të veçantë rolin e GTZ-s, Agjencisë për Kooperim Gjerman, në vitin 2003, dhe së dyti, rritjen e presionit biznesit privat për nxitjen e zhvillimit të sektorit. Unë mendoj që këto kanë qenë 2 momentet më kulmore në këtë periudhë për zhvillimin e turizmit, ndërsa nëse dëshirojmë flasim edhe për dëshime, unë jam i gatshëm të flasim pyetjen tjetër. Po, zoti Xhaferri, doja t'ju bëja të njëjtën pyetje që e bëra zoti Aliaj. Jeni dakord që turizmi ka filluar të konsiderohet seriozisht ose të jetë diçka e konsiderueshme, një zë e konsiderueshme në ekonominë shqiptare mbas vitit 2000? Unë do të thoja që turizmi nisur nga ato që ka bërë individi, sepse ekonomia zakonisht zhvillohet apo politikat ekonomike bëhen aty ku ka avantazhe. Unë jam katërciprish kundra me atë që tha zoti Lame, që fshiu gjithçka përpara dhe tha gjithçka fillon me qeverisjen tonë. Këtu është programi i qeverisë 2002-2005. Po të klikosh në faqen e internetit, janë vetëm 12 rrallë për turizmin. Dhe sinqerisht e them, po t'ja japësh një fëmijë të klasës 8, mund të bëj një program më të mirë. 6 rrallët e para, klikoni në Albania Government, programi i qeverisë 2002-2005 për turizmin. 6 rrallët e para janë vetëm që Shqipëria është vend me natyrë të mirë, kryqëzohen kulturat europiane me kulturat lindore, e tjera me radhë, dhe pastaj thotë që do ndalojmë ndërtimet pa leje, dhe mbyll të japim një farë identiteti. Ky është vizioni i qeverisë, vetëm këto 12 rrallë gjysmë, vizioni i qeverisë 2002-2005 në faqen e internetit të qeverisë shqiptare. Dje e kam nxjerr nga interneti, 1 minutë. Ai zotëria thotë që kemi arritje. Është plotësisht i saktë. Qofse do flasim për arritjet e turizmit në Shqipëri, janë vetëm arritjet që kanë bërë investimet e politikanëve. Dhe unë nuk dua të flas me opinion. 1 minutë. Unë nuk dua të flas me opinione. Ai zotëria aty është në vendin e dur, në kohën e dur, por nuk është njeriu dur. Urdhëruar Gazeta Zëri i Popullit. Është 2 dhjetor 2003. Shndrimi i fshatrave turistik në fshatra turistik të politikës. Këto janë arritjet. Besnik Dervishi, Ministri i Rregullimit Territorit dhe Turizmit. Zëri i Popullit 2 dhjetor 2003. Të citojmë. Zyrtar të papërgjegjshëm e kanë trajtuar Bregdetin si pronë të babait. Subjekte investitorë kishin firmosur me shtetin marrëveshje që nuk do t'i respektonin kurrë. Fshatra turistik që vetëm emrin kanë si të tillë, pasi brenda kanë shtëpinë e këtij apo atij politikanit PS-s. Dhe kjo, sepse vit pas viti, për të gjithë ata që duhet verifikonin çka ndodhur, kanë heshtur sepse janë deri në nivelet e qeverisjes lartë. Pikërisht kjo përzierje e politikanëve, bizneseve të tregut e të medias në këtë shërbim vilor, vështirëson vendosjen në kontroll të situatës. Në fshatra turistik, turistët e vetëm janë politikanë, bizneset të tregut e të medias. Në fshatra turistik nuk ka asnjë gjurmë të asaj çka duhet të ndërtojë, por veç disa 10 vila të zhytura me spishave, pronar të cilave, po ti mbledhësh mund të krijosh shumicën e qeverive të ndërruara nga socialistët. Kjo është arritja. Zëri i Popullit 2 dhjetor 2003, Besnik Dervishi. Prit se ka të tjera. Ministri i Turizmit. Ministri, ai është në kohën e dur, në vendin e dur, por nuk është njeriu dur. Sepse nëse flitet sot për korrupsion në Shqipëri, interesat e turizmit janë. Po. Më duket se unë nxeh pak si shpejt situata, po më mirë sepse kalona e faza e ngrohjes, por problemi është këtu. Problemi i fshatrave turistik është një nga trashëgimit më karagjoze që kemi nga periudha 93-97. Të lutem. Është apo nuk është karagjoze? Ta mbaroj shpjegimin e tij dhe pastaj kalim. Po. Sepse e di shumë mirë atë që shkruar aty. Është një nga trashëgimit përsëris më karagjoze që kemi nga 93-97. Do me thënë, në 93-shin u bë një ligj për turizmin, u bë për fat mirë, u bë nga meqenëse atëherë ishim komplet ignorant, u bë nga ekspertë huaj dhe prandaj qëndron akoma në këmbë ligjit, po ta kishin bërë ata që ishin atëherë. Atëherë ka qenë një ministër turizmi që nga emri një Osman që me sa më kanë thënë mua s'kishte as xhaket, nuk ka vajtur të firmoste si ke presidenti se s'kishte xhaket. Ai ishte ministri i turizmit. E ka thënë vetë ka të shkruar në një intervistë, po unë sot isha në zonën time e s'kisha konxhira fotokopje gazetash. Të lutem më lart mbaroj. Ja ta mbaroj edhe pastaj. Dhe
u bë ai ligj dhe mbi bazën e tij duhet filloheshin të jepeshin zona parcela turistike subjekteve private. Janë dhënë në periudhën 92-97 një mori parcelash, ligjërisht nuk ka asgjë të keqe. Problemi është se në këto 4 vjet askush prej janë dhënë të gjithë nën qeverisjen tuaj, askush prej tyre nuk pagoi asnjë lek për ato kontrata miliardëse që lidhen me shtetin, nuk i kërkoi asnjëri qera për ato që bën dhe gjithçka u trashëgua dhe ne kemi 2 vjet dhe aty Besnik Dervishi për këtë ngrihet dhe bën debat dhe e thot shumë qartë atë që është një pjesë e politikës shqiptare edhe të majt, sepse mos harro që e majta sot është çike ndar dhe ishte trashëgimia ajo dhe ajo që po merret dhe sot qeveria, pikërisht këto ditë po merret me mbylljen përfundimtare të atij problemi, që do të thotë që ata u vendosën nga i pari tek i fundit nën ligjin e shtetit, që u detyruan dhe në kërcënimin e mbylljes të fshatrave turistik, të cilët i kishin shitur gjitha, duke i kërcënuar për t'i mbyllur, të detyroheshin të paguanin detyrimet e prapambetura nga 93-shi e mbrapa, të vendosnin në një fazë, në një bazë ligjore, të themi, ndërtimet e bëra sepse ishin totalisht në kaos dhe secili kishte ndërtuar dhe kishte dashur, dhe pastaj se kush kishte bler aty dhe kush nuk kishte bler, ajo është një listë që të mos e hapim atë histori. Por këtu nuk është problemi politikës nuk është që pse bleu vil. Bravo i qoftë që bleu vil. Politika se bëri lek dhe bleu vil. Problemi është që kush i krijoi ato fshatra, me çfarë logjike i krijoi dhe si degraduan, si përfunduan, që nuk sollën asnjë turist, ato ishin bërë për të sjellë turist. Atëherë ne mbyllëm atë kapitullin e fshatrave turistik, ka një kohë shumë të gjatë, që të mos them me muaj e me vite se sa, që nuk jepen me fshatra turistik, pikërisht sepse doli që ishte një farsë totale dhe i gjithë orientimi është totalisht në një krah tjetër. Shiko se ka folur vetëm 2 herë dhe ka hyrë një kontradikt shumë të madhe me vetveten. Në fillim tha që deri në vitin 2000 tha është nga zero. Kështu e hapi. Historia e turizmit fillon mbas vitit 2000 dhe bëri një deklaratë që këta kanë qenë zero. Tash i thotë që politikën e fshatrave turistike bën këta dhe fillon ta basardoj mohabetin tek xhaketa e Osman Sheut, kur këtu bëhet fjalë për Butrin, hotel Butrintin që e ka pasur shefi shërbimeve qeveritare Gazmir Demi i Fatos Nanos, e këtu bëhet fjalë për kunatin e Fatos Nanos që ka bërë vila. Gazmir Demi është djali i Fatos Nanos. Po lërë ta mbaroj një fjalën pastaj ke drejtë. Ka qenë shefi i shërbimeve qeveritare të Fatos Nanos, shoqëruesi që ishte besniku i gjitha kazinove, po i kazinove shqiptare, jo i qeverisë shqiptare. Dhe mos ta pasardojmë mohabetin me opinione. Këtu janë fakte konkrete, ai zotëria nuk i dha përgjigje. Në fshatra turistik thuhet, në zërin e popullit me 2 dhjetor në fund, në 2004. 2 dhjetor i 2003-shit është 2004. 7 vjet mbasi Partia Demokratike kishte lënë qeverisjen. Në fshatra turistike nuk ka asnjë gjurmë të asaj çka duhet të ndërtohej, por veç disa 10 vila të zhytura me stishave, pronare të cilave, po ti mbledhësh mund të krijosh shumicën e qeverive të ndërruara nga socialistët. Tu është e zeza mbi të bardha, ai më thot mua xhaketën e Osman Sheut. Lutem, trashëgimia e dëgjuar që duhet të jemi pak agresiv vetë për të marrë pjesë. Po se more fjalën këtu është një këshilloj vetëm diçka, nëse më lejon të këshilloj diçka. Nuk të unë kërkoj një mirë kuptim. Unë kam ardhur në këtë emision në respekt të këtij emisioni dhe këtij televizioni. E di të falenderoj që keni ardhur nga Greqia. Me 100 kilometra për të ardhur për qenë korrekt me ju. I kërkoj mirë kuptim dhe opinionit publik këtu që kanë ardhur, që shumica janë të forcave tjera politike, jo të forcës sonë. Që ju lutem mos ta kthejmë në një arenë apo ring elektoral, politika moderne bëhet me ide, me debat. Të respektojmë njëri tjetrin, kërkoj mirë kuptim. Po pres tani po. Dhe e dyta e mbylla. Do të jap unë nga ana ime do të jap po prapë. Në lidhje me fshatra turistik, është e vërtet që projektet e para të fshatrave turistik kanë nisur në periudhën që është drejtuar nga Partia Demokratike. Por për hir të situatës që ishte atëherë në Shqipëri, me gjithë optimizmin e dur, prania e investitorëve tuaj ka qenë e pamundur. Kështu që ato fshatra turistik mbetën letër. Mbas ngjarjeve në të shtatës, të cilat e ndërpren procesin e zhvillimit të fshatrave turistik dhe gjithë investimeve tuaja në Shqipëri, vim deri te kriza kosovare në cilën mund të themi kemi pasi periudhë të turbullt në shoqërinë shqiptare, derisa në vitin 2000, siç tha zoti Lame, pati një hov. Po fatkeqësisht, ky hov ka qenë një devijim nga ato plane dhe ide të hedhura në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike. Mund të më shpjegoni? Dhe e fundit që do ta mbyll është kjo, që fshatrat turistik që u hodhën, që kishin si ide që të shndërroheshin në nukle ekonomik, që do të punësonin njerëz, do të ftonin turist vizitor dhe do të gjeneronin të ardhura për shoqërinë shqiptare, degeneruan në zona rezidenciale për qeveritar të Partisë Socialiste, degeneruan në zona rezidenciale të cilat nuk kanë sot asnjë funksion ekonomik dhe përfitim ekonomik për qytetarin e thjeshtë shqiptar.
Të mbaroj pak zoti Belortaja se ka marrë akoma fjalën. Pyetja është se si e vlerësojmë zhvillimin e turizmit në këto 4 vjet. Duke njohur plotësisht zhvillimin natyror të shifrave në këto 4 vjet, nga njëri vit në tjetrin, një ecuri natyrore normale e shifrave, unë do të thosha që zhvillimi i turizmit në 4 vjet karakterizohet nga mos realizimi plot i angazhimeve të marra në krye të 4 vjetëve. Mos realizim si në tregusit sasior, në shifrat e premtuara 4 vjet më parë, por sidomos në tregusit cilësor dhe të cilësisë shërbimit veçanërisht. Ne sot kemi hequr dorë përfundimisht nga turizmi elitar i trumbetuar kaq shumë vitet shkuara. Kemi hequr dorë tërësisht nga disa kategori turizmash të shkallës së lartë, dhe kjo për mua është treguesi i qartë i ecurisë turizmit. Po. Ndërkohë regjia në lidhje me zonjën Numani. Po. Kjo historia e turizmit elitar dhe Shqipërisë së Virgjër. Ja, 1 minutë zonja Numani, po. Kjo historia e turizmit elitar dhe Shqipërisë së Virgjër që duan të vinë gjithë Evropa, duhet marrë fund një herë mirë sepse është komplet, edhe kjo është një tjetër gjë që sharake që mbahemi neve. Teorikisht mundet që në 91-shin apo 92-shin mund të flitej po të kishe një shtet të fortë për të zhvilluar turizëm elitar në Shqipëri. Në momentin që vdiq kjo gjë, dhe kjo vdiq shumë shpejt, për arsye që i dim të gjithë, sepse dim çfarë i bëm Shqipërisë në 91-shin, 92-shin, 93-shin, 94 me radhë, vdiq dhe u varros kjo ide bashkë me ato fshatra turistik që thot ai zotëria atje. Dhe në këtë moment neve natyrisht që strategjit ndryshonin me një shpejtësi të jashtëzakonshme sepse ndryshonte edhe imazhi në Shqipëri dhe të mos harrojmë që në Shqipëri ndodhi një gjë që ishim tërësisht askush, edhe socialistët, edhe demokratët, edhe drejti dhe i biri, totalisht të papërgatitur për bumin që do t'i ndodhte Shqipërisë me Kosovën. Aftësia jonë ishte që këtë bum që erdhi në 2000-ën filloi dhe nuk është rritje normale, se nuk rritje normalisht me 10% të popullsisë së vendit, që do të thoshte që në Itali për shembull çdo vit të vinin 6 milion turistë më shumë se sa vitin e kaluar, me 10%, siç po vinë në Shqipëri, 10% më shumë se viti paraardhës. Ky bum total që ndodhi Shqipërisë nga viti 2000 mbrapa, ne po arrim ta përballojmë. Dhe neve që mendonim 10 janë shifrat ministri dhe parashikimet që vjet të fillonte në gradualisht të binte fluksi kosovar, jo të binte si numër, po të binte rritja, sepse duhet vinë një pikë ngopje, ku ne nuk pretendojmë që në Shqipëri të vinë 2 milion kosovar, pra ne vjet mendonim që duhet vinte kjo pikë ngopje, nuk erdhi, sepse vjet erdhe përsëri shumë më tepër kosovar se sa priteshin. Në raport pastaj akoma me shifrat e si vjetme që janë me të njëjtën të parashikuara me të njëjtën temp ngritjeje. Zonja Numani, duke ndjekur debatin, si e gjykoni ju rritjen e turizmit ose statusin e turizmit to 4 vite? Unë mendoj se turizmi këto 4 vite ka ndenjur në vend, përveç se ndodhur janë bërë betonimet e Bregdetit dhe është përdorur prona shtetërore për interesat politikanëve dhe të qeveritarëve. Nga një anë, nga ana tjetër nuk jam dakord as pak me zotin Lami që thotë historia e turizmit fillon në vitin 2000. Faktet dhe investimet serioze në fushën e turizmit janë bërë në vitet 92-96. Këtu mund të përmendim struktura të tilla turistike që janë të kalibrit ndërkombëtar, si Hotel Sheraton, resort si në Golem, Rogner e tjera. Gjitha investimet e kompanive serioze që kanë ndodhur në vitet 92-96 ka tregon se ka pas një klim besimi në atë kohë për investimet në fushën e turizmit. Por kriza e 97-s jo vetëm që prishi imazhin e Shqipërisë, por prishi dhe pengoi edhe imazhin turistik të Shqipërisë. Prandaj ka qenë dhe mbetet detyre politikanëve për ta ndrequr këtë imazh me veprimet dhe veprat e tyre. Ndërkohë përsa i përket problemit të fshatrave turistik, ndoshta do më jepet fjala herë tjetër, por unë mendoj se problemi bazi i turizmit është thjesht keq administrimi dhe menaxhimi i pronës publike. Gjithë thelbi nyja ngerçi që pengon zhvillimin e turizmit në Shqipëri është problemi i pronësisë, sepse qeveritarët e kanë përdorur pronën publike si pronë të baballarëve të tyre. E kanë përdorur atë si të ishte një gjë pa vlerë, kanë dhënë në fshatra turistik për 99 vjet me qirara simbolike dhe ndërkohë pronarët i kanë vardisur të bredhin në përdyert e gjykatave dhe të komisioneve pas gjithë problemin e tyre. Prandaj, thembra e akilit për zhvillimin e turizmit mbetet pronësia mbi tokën, në cilën do të zhvillohet ky sektor kaq i rëndësishëm dhe për cilën LZK-ja ka një program të qartë, konkret, të thjeshtë dhe të zbatueshëm në vitet që vijnë. Po, zoti Lami kishte diçka? Regjia të ruaj zonjën Numani në lidhje. Ndoshta turizmi, unë kam 3 vjet e ca që merrem me këtë histori, më ra nga qielli. Ke këto 3 vite që ju thoni që është rritja më e madhe. Jo, 1 minutë. Shiko, ti pensojmë shifrave.
do se ka 3 vjet që bëhet kjo lufta e shifrave dhe në fund kur vërtetohen shifrat, çdo vit kur vërtetohen shifrat, askush nuk doli, një gazetar ka 3 vjet që nuk del një gazetar, thoi na fali se ju gënjyen në fillim, kur dalin në fund shifrat zyrtare. Deri në këto s'ka dalë asnjëri. Megjithatë, turizmi, unë kam 3 vjet sa që merrem me këtë histori dhe është i mbushur me aq shumë mite, idera fikse, psikozat të këtij lloji që dëgjova edhe nga zonja, sa s'kan fund. Dhe nga ana tjetër, te qeveria dhe populli dhe investitorët vazhdojnë punën e tyre. Politika vazhdon me këto mite, me këto standarde, skema, kanë 3 skema, fshata turistik, Shqipëria Perl që është virgjëruan qeveritarët, edhe në mufk tjetër të këtij lloji. Historia fshatave turistik, prapë i kthehemi asaj historie. Marrin vetëm plazhin e Golemit që e njeh gjithë Shqipëria. Plazhi i Golemit ka rreth 2000 ca, mos ja fus do me saksi, por rreth 2500-2600 hektar tokë të shfrytzueshme. Vetëm plazhi i Golemit, i gjithi, do gjithë gjiri i Golemit. Nga Shkëmbikavajës, themi deri në fund në Mal të Robit. Në rang republike, në 12 vjet që ka vepruar ligji i turizmit, pra nga 93-shi i zotërisë deri në 2005-ën e këtij zotërisë këtu, janë dhënë në rang republike rreth 320 hektar nga KZT-ja, nga Këshilli i Zhvillimit të Turizmit, pra këto që thot zonja me 99 vjet. Pra, imagjinoni që është një grimc, në 12 vjet janë dhënë 320 hektar, kur vetëm Golemi, në rang republike, kur vetëm Golemi është 2000 ca hektar. Pra është vërtet një grimc. Dhe unë personalisht them që sa keq që janë dhënë, sidomos pas viteve 2001-2002, kaq pak, sepse janë të vetmet zona ku ne kemi një lloj kontrolli, sepse ke një marrëveshje me të, ka frikën e shtetit, i merr qeran, ndërsa shumë zona tjera janë zënë në mënyrë abuzive dhe nuk dihet se kush i ka. Janë zënë thjesht në mënyrë totalisht pa kontrolluar. Sa keq e them me ndërgjegje që nuk janë dhënë më shumë. Do të thënë janë zënë, ato po pyesim të gjithë, pse janë zënë? Po, të ta them unë pse janë zënë? Të them për shembull një parcel, është një 40 ca hektar, është nga parcelat më të bukura në Golem, është zona ngjitur me Makalbanian, ku ju është dhënë pishtarëve të demokracisë prapë në kohën tuaj, edhe termi është qesharak, pra pishtarët e demokracisë i luftuan për demokracinë, ju dha nga një parcel të Ksenhaftit në Bregdet. Dhe akoma është shumë e vështirë të hysh atje, dhe t'ju thuash atyre, o zotëri, hajde lidh një letër këtu me neve se të vë dy feku. Po pushteti, prandaj pushtet, po ndryshe thuaj nuk e bëj pushtetin. Pushteti, ata janë njerëzit, jo të tu, më falë, se ti deri di ishe nga neve, nuk e di si dole këtu tani. Kam me këta këtej. Pushteti... Kur të mbaroj zotnia, deshem kur të mbaroj kisha një Pushteti i keq përdor ata njerëz, të cilët kanë kaq vite që janë hava, i keq përdor dhe sa herë që neve kemi hyrë dhe në 2003-shin atje për të bërë një dy prishje dhe për të sistemuar situatën e tjerëve, vinin gra dhe plaka në përdritare se mos ju shkonte padrome policisë hetimore. Flasim që zoti Aliaj se donte fjalën. Unë do desha edhe një herë që të jemi serioz kur diskutojmë, mos ta kthejmë te në diskutim banal. Është e vërtetë që janë bërë disa studime kohën që ka drejtuar Partia Demokratike dhe unë nuk jam këtu që të kem një organ për këmbët e Partisë Demokratike. Por, duhet themi që në atë kohë, është e vërtet që territori i Republikës Shqipërisë, pra nga viti, nga ndryshimet ekonomike politike të 91-92-shit, deri në 90 le të themi 5-ën, ka qenë një territori virgjër, të cilën ne fatkeqësisht nuk ditëm ta përdorim si një aset shumë të çmuar për ekonominë e vendit. Dhe është fakt që me gjithë mungesën e kontrollit të territorit nga qeverisja e Partisë Demokratike, gjatë kësaj periudhe janë ndërtuar rreth 50.000 objekte kryesisht paleje, të cilat kanë qenë kryesisht objekte kioska, predruri ose llamarine, krejtësisht të rikuperueshme, pavarësisht se ishin të dënueshme. Ndërsa studimi që bën në plazhin Golemit apo studime tjera që u bën me asistencën e kompanive serioze britanike dhe amerikane, fatkeqësisht destinacioni ju ndrua mbas vitit 1997 dhe veçanërisht mbas vitit 2000, do ta theksoj këtë. Dhe u bastardua, u kalua nga objekte që ishin lëvizin nga 3 deri në 5 kate, në pallate të mirëfillta prej 8 deri në 10 katesh, të cilat e kanë shndërruar këtë zonë, një zonë, siç e thash, banimi qytetit të rëndomt. Dhe duhet nënvizoj që pikërisht nga viti 1997 deri në vitin 2005, në Shqipëri 2004, për që janë vërtet, në Shqipëri janë ndërtuar të paktën 150.000 objekte, shumica paleje. Dhe këto nuk janë më kioska apo objekte për drurit të rikuperueshme, po janë mure për betoni dhe hekuri të cilat ne nuk mund t'i hedhim më në shesh
sepse janë miliarda dollar, janë të paktën 3 miliard dollar, të cilat nëse ne do t'i hedhim në shesh, ne do të shkaktojmë një kolaps të dytë ekonomik si ai 97-s në Shqipëri. Po, zoti Lame, ke parasysh nga 50.000 kioska ose lokale, po themi të ndërtimeve përkohshme, në 150.000. Mua me Besnikun më lidhin shumë gjëra, për arsye se në një farë mënyrë mbetemi teknicien. Mos harrojmë që Besniku Po kandidoni politikisht. Prit. Mos harrojmë që deri para disa muajsh Besniku nëpërmjet OJQ-s në cilën ka dhënë kontribut, ka bërë një vandak projektesh me këtë qeverisje dhe vazhdon, ka projekte të koplanit, në cilën ai ka dhënë kontribut, që vazhdojnë ende. Pra, nuk e di se si e hodhi politika në atë krah, sepse unë di që dhe në këtë moment janë disa projekte që vazhdojnë, prandaj gjendemi shumë afër, them. Po, kam frikë se pa dashur ta fyej, ai gjendet më afër me ne se sa ne me atë. Dhe ajo puna e atyre 50.000. Por më falju, gjendeni afër, po puna është situata e turizmit është ajo që ose ka punë për një minutë për atë. Çështja e 50.000 kioskave qëndron. Çështja e 50.000 kioskave qëndron dhe i shtimit të tyre, por gjithmonë mos harro dhe Besniku e lidh me vitin prapë në vitin 2000. Pra, e sham atë punë në vitin 2000, por është një vërtet e madhe. Bumi turistik i Kosovës duhej përballuar diku. Dhe pa vënë në diskutim dobësinë e mungesës të kontrollit mbi territorin, pa vënë në diskutim shumë dobësi tjera, mungesë infrastrukturës e tjera, ishin ato struktura, janë ata njerëz atje që i përballuan. Të gjerë përballuan gjithë atë fluks turistik dhe atë fluks që vazhdon të shtohet në mënyrë të çuditshme. Vazhdon të shtohet, edhe si vjet ne presim të njëjtën rritje të numrit të pushuzve nga Kosova dhe tashmë dhe nga Maqedonia, sepse është rritur jashtëzakonisht dhe numri nga Maqedonia, sidomos pasi u përfundua rruga që si nga Qafthana në Bregdet, të rritet numri i tyre. Dhe kjo është ajo që çojnë atë që si u përballua ky fluks turistik, ishin pikërisht ato struktura turistike, të cilat nëse do vazhdonin me idenë e vilave edhe të fshatrave turistik, që shqyrq u braktis ajo ide, do kishim tani 3.000 turistë Po bëhet për ndërtimet pa leje, mos gaboj apo. Kryesisht ndërtime pa leje. Po. Këtu dalim ke një problem tjetër se po hidhemi nga një temë në tjetrën, që të brenda njëjtës temë, por në pjesës atë teme është një vërtet e madhe dhe unë e them ballhapur dhe kam thënë edhe sot në një konferencë shtypi që aktualisht në Shqipëri problemi më i madh, sidomos në zona të tilla të ndjeshme, nuk janë ndërtimet pa leje, por janë ndërtimet me leje. Sepse në qoftë se ndërtimet pa leje, pavarësisht nga ajo që thot Besniku, nga kostoja që kanë, nga dhuna që duhet të ushtrosh mbi këta njerëz për t'i prishur objektin e kështu me radhë, sidoqoftë një ditë mund ta heqësh qafe pa dhimbje për shtetin, pra pa dhimbje për ne komunitetin tjetër, sepse nuk paguajmë gjë, një ndërtim i dhënë me leje nga një kryetar komune i papërgjegjshëm me atë stilin e vjetër që e themi ndonjëherë me shakane që e mban vulën me ushkurën në brez, është 10 herë më i bezdisshëm, sepse duhet shkosh në gjyq, sepse gjykata ne e dim se si është, mund të përfundojë që të hedhë poshtë dhe vendimin e prishjes dhe duhet i kthesh dhe parat për atë që ke bërë e kështu me radhë. Ne kemi ndërhyrë disa herë me prishje ndërtimesh dhe jemi në një vandak gjyqesh për këto probleme. Mjafton një i papërgjegjshëm hedh një firmë atje dhe vim gjithë vërdall për ta shkulur pastaj. Zoti Belortaja. Unë në fakt nuk e kuptoj se si një pamje kaq e tmerrshme, kaq qartësisht e shëmtuar të paraqitet në një dritë rozë, siç është pamja e plazhit Golemi. Që nga rruga automobilistike për të shkuar në det duhet kalosh 7-8 radhë ndërtimesh me lej apo pa lej, por e sigurt është që janë të shëmtuara dhe krejtësisht jashtë funksionimit të një plazhi modern. Unë nuk e di nga i gjeni shifrat e përqindjes që zënë ndërtimet ose lejet e dhëna mbi sipërfaqen totale që ofron ai resorti turistik i Golemit, po nuk do mend shumë të shikosh që ndërhyrja ndërtimore është katastrofale. Dhe e dyta, aty vazhdojnë jepen, nuk mund të shpërndahet përgjegjësia kështu në ca vite të kaluar dhe në ca persona të kaluar, për arsye se edhe sot që flasim, në mes të shesheve të reja, po vazhdojnë të bëhen ndërtime. Dhe nuk është fjala për ndërtime turistike, le moderne, elitare, po as për ndërtime turistike normale, është fjala për ndërtime 7, 8, 9 katëshe. Sot që po flasim, kemi themele në pishat e Buda aty diku, në një zonë, themele ndërtime është mëdha. Një nga për fat keq. Po, ti jep zot Xhaferri, po. Kryeçështja është kjo që tha Selimi, që i gjithë debati për politikat e turizmit nuk duhet të basardohet as në projektet që bën Besnik Aliaj, as në 2-3 pishtarë që kanë marrë tokë.
Unë e hapa, u fol për arritje, ja të mbaroj, të lutem. U fol për arritje dhe unë thash, politika qeveritare, thot Ministri i Rregullimit Territorit dhe Turizmit, Besnik Dervishi, për fshatra turistike ka degeneruar në politikë të pajisjes me vilat politikanëve të gjitha qeverive socialiste. Pra flitet për politika. Vazhdova më tej, ja kush është programi qeverisë për turizmin, 12 radhë e gjysmë, dhe dalim në terren. Çfarë po ndodh për turizmin kosovar apo turizmin patriotik që thotë ky? Në gjitha në turizëm emocional. I them unë patriotik. Një minutë mbaroj ti. Jo, pra nuk është më patriotik. Dakor, e thash unë. Ka 2 vjet që kam thënë, dhe vazhdoj ta them në. Po një minutë mbaroj unë, lutem. Dakor, e thash unë, nuk e theti. Zbresim të ajo që unë e quaj turizëm patriotik. Në të gjitha vendet e botës mjafton të shohim Kroacinë. Ka politika turizmi që vazhdojnë për ditë me reklamën në CNN, mirë se vinin në Kroaci, dhe përfundojnë me rolin koordinator që ka shteti, deri tek nxënësit, të cilët janë me kontratë nga shteti, nxënësit e shkollat mesme, në të gjitha monumentet kulturore të Kroacisë që kanë dhe vlera turistike, shkojnë mëngjes për mëngjes e vendosin lule. Dhe bile përkulen, bazuar në ligj të Parlamentit kroat, për të treguar respekt për këto monumente kulturore dhe arkeologjike, të cilat prodhin para. Pra këtu bëhet fjalë për një rol të shtetit, që fillon me reklam në CNN e përfundon deri poshtë në bazë. Çfarë ndodh me plazhin e Tursit? Ai është një treg ku në gjitha vendet e botës investohet qofse ke një treg turistik që vjen nga Kosova, kurse ai në vitin 2004 ishte shumë më pak se në vitin 2003. Dhe bëhet fjalë për një turizëm që është me gropa septike, dhe pati një program të qeverisë holandeze në 6 mujorin e parë të vitit 2003 për të investuar 313 milion lek për kanalizimet dhe nuk u bë si pasojë e pengesave që i nxori Bashkia e Durrësit që drejtohej nga Miri Hoti atëherë. Pra kemi një turizëm me generator, turizëm pa ujë, turizëm me gropa septike. Dhe tani kam bërë një rrugë, që tregon ajo rrugë që është bërë në plazhin e Durrësit, rruga është e bukur, po tregon totalisht mungesën e vizionit të shtetit për politika turistike. Sepse nuk është bërë në vendin e duhur. Është bërë një rrugë me 6 korsi në qendër të plazhit të Durrësit. Në rrugët me 6 korsi hecet minimalisht me 50 km/h. Dhe thuhet që një kandidat për deputet dhe deputeti aktual i këtyre dje ka shtypur një fëmijë në ato rrugë. Pra, rruga është me 6 korsi. Rruga në zonë turistike duhet të jetë pronë e qytetarëve. Në vend që të bëhet e unaza, dhe ajo t'ishte rrugë xhepash tregtare, po pse është bërë kështu? Sepse nuk ka një master plan. Ai zotëria nuk është në gjendje të thotë si do jetë plazhi i Durrësit mbas 10 vjetësh. Dhe flet për dhëna që në vitin 2012 thotë, ne do presim 1.25 milion turistë. Kur ai nuk e di sa ka pasur realisht në 2004. E di çfarë ndodhi në shtator 2004-s? Sepse aty ka familjar, aty ka familjar që japin dhoma me qira. Në shtator të 2004-s i ka shkuar elektriku, edhe i thonte që gushtin e keni faturën e energjisë elektrike 300.000 lek, 400.000 lek vjetra a forfet, sepse ju keni pasur njerëz në dhomat tuaja. Po s'kemi pasur, i thonë ata. Jo thot kemi pasur se i kemi parë njerëzit në plazh. Dhe as në websajtin e qeverisë, as në faqen e internetit të bashkisë, as kërkush nuk është në gjendje të thotë sa është kapaciteti pritës i Durrësit. Sa është kapaciteti pritës i Durrësit, zoti Lama? Sa hotele ka? Do çfarë pyetje po bëndoj, sa është kapaciteti pritës? Të kape një aty dhe e gjeta në vezë ekonomit. Por çu sa është kapaciteti? Mirë, sa dhëm ka një nash me 72 dhëm. Një sekondë tani se e filloj me rrugën. Doli ke aforfeja, doli ke më the mua për punën, pastaj doli ke ajo që rruga duhet të jetë këtu apo duhet të jetë aty. Këto historira unë kam dëgjuar. Ka master plan për plazhin e Durrësit. Kush do jetë perspektiva? Po. Kur është bërë dhe kush e ka bërë? Një minutë. Dhe ajo rruga aktualisht është e pambaruar. Një minutë tani. Rruga është aktualisht e pambaruar, sepse ato debate që janë bërë në ministrinë tonë, pra unë e mbaj prapë përgjegjësinë për atë rrugë, në ministrinë tonë për atë rrugë kanë qenë të jashtëzakonshme. Dhe problemi dhe zgjidhja e fundit që ka qenë është ajo rrugë do trajtohet si rrugë qytetëse, me semafore çdo 200 metra, se dolëm komplet në një histori tjetër, me semafore çdo 200 metra dhe nuk është autostradë, zotëri. Nuk është autostradë, është rrugë qytetëse. Çdo 200 metra do ketë semafor dhe kalime normale nga një anë në tjetër, si çdo rrugë e çdo qyteti në Evropë. Kjo është historia saj rrugë. Dhe ajo rrugë nëntë ka atë ujësill tubacionin kryesor të kanalizimeve që shkon në impjantin e pastrimit të ujrave të zeza që do ndërtohet në zonën e Kënetës Durrësit. Pra ajo përfundimisht do thithit gjithë ujrat e zeza të plazhit Durrësit. Tani ti do thuash me një stop, pse se ke bërë deri sot? Jo, nuk them po. Ç'është kjo histori tani? Këto janë gjëra që bëhen me investimi $9.6 milion është bërë pa pasur një master plan. Jo, pra nuk është ashtu. Pse të lutem, nëse flasi për gjëra
Tu flasim për gjërat që janë të shkruara dhe janë me firmë dhe me vull, nuk janë opinion, që unë mendoj se është bërë në këtë vit, ti mendon atë vit. Me sa duket Këto janë me kandidat, ka një vull se kur janë bërë këto projekte. Po e pranojmë të gjithë me sa duket gjendja e turizmit. Të rikthehemi edhe një pikë. Do të thënë vendi dhe roli që turizmi zë në, po themi, politikën qeveritare, por edhe në përgjithësim politikën shqiptare, sepse zoti Xhaferri nuk ka si diskutim. Citoi rreth 12 radhë të programit qeverisë. Do të thënë çështja është çfarë volumi zë. Ore unë ju them ja ujku, ju më thoni ku janë gjurmët. Unë them ja ujku vëlla. Ore ke 640 70 milion. 670. Ose do të rikë. Janë 670 milion dollar të ardhura në vitin e kaluar nga turizmi në Shqipëri. Deklaratë e Bankës së Shqipërisë. Ti më thua që ku janë 12 radhët. Ja pra ky është rezultati atyre 12 radhëve. Janë, do të hapë dhe unë tani grafikët. Shiko, kjo është historia e Zoti Belortaja, ku janë shkruar aty 670 milion dollar. Ata patriotë kosovar që vinë se ndjen një farë detyrimi për të ardhur. Jo, më jo ka vdekur, jo pra iku ajo. Ajo ishte deri në 2002-2003. Jo pra nuk vjen. Jemi pak civil, se agresiv mund të jemi të gjithë. Jo pra nuk është puna agresiviteti. Jo se ka një mospërputhje shifrash 2003-2004. Një minutë, stop. E vetë nga që nuk do të pranoj. Me zotin Xhaferri po thotë që 2004 ka më pak. 2004 ka pasur dhe janë unë të lutem, çdo gjë mund pranoj vetëm historinë e shifrave, nuk e pranoj dot. Ku është kjo mospërputhje? Në 2004, ti njerë nuk ke një sistem të dhënave. Ja një minutë zëja në marrë se sot. Ti mendon që të bësh turizëm dhe ti nuk e di sa është kapaciteti turistik i zonës Durrësit. E para. Ore, e para një zona Bashkia ka një material që thot janë 70 hotele, sepse aq del bashkia. Kur realisht janë 340 apo 400 hotele. Ti pa e ditur sa hotele ke, nuk e përcakton dot sa e ka aftësinë pritse. Pra ti nuk di kapacitetin. Po është normale që po se di sa hotele ke, do ta përcaktosh, por nuk është. Ti nuk di kapacitetin pritës të qytetit. Çfarë pretendon ti për politika turistike? Çfarë pretendon? Ore, është normale që po se dites se sa po nuk e fare sistem të dhënash. Kush ta thamësh? Po nuk e sistem të dhënash, sepse unë po të them sa e ka kapacitetin pritës. Një ndryrje. Por gjëja më normale duhet ishte që Durrësi, bashkia Durrësit, duhet afronte në internet 5-6 fati dhe të thonte mirë se vinin Durrës. Durrësi afron këtë, Durrësi afron këtë. Nuk e bën jo, të lutem. Lëre internetin, se asnjë kosovar nuk shikon internetin. Të lutem, lëre internetin, se asnjë kosovar nuk e shikon shqiptarët, nuk është ky mendimi që keni ju. Unë di sepse i fyen dhe kosovarët. Po jam, po le tani mos luani me këtë lojë internetin shumë tepër se shqiptarët. E di se sa do rim pa gjumë se ju theti këtë që i fyeve ti kosovarët. Jo, mund të rim pa gjumë për atë që i theti. Po nuk kanë lojë politikat e turizmit. Unë kam 4 vjet që shkoj në Kosovë, nuk e di dhe i fyeva unë kosovarët. Dëgjoj tani. Përshëndesim. Një minutë, një sekond. Unë di këtë që neve u bë 4 vjet që çdo vit dhe kjo është një traditë që jam i sigurt që do të mbetet edhe pasi ti unë nga ky post, edhe pasi ti bashkim finor nga ai post, i vajtjes së ministrit të turizmit shqiptar çdo vit në Kosovë për të tërhequr masën atje. Do të them vetëm çfarë ka ndryshuar. Ky është vizioni i qeverisë për turizmin? Një minutë. 3-4 vizita. Çfarë ka ndryshuar në logjikën e menaxhimit të njësive pushteteve vendore? Nëse para 2-3 vjetësh neve kujdeseshim për të bërë dhe promocionin e njësive vendore, pra të bënim flet palose qyteteve, tashmë gati ka dalë jashtë loje kjo pjesë e jona, sepse e bëjnë vetë qytetet, kanë filluar të tregojnë vetë qytetet agresive për na furnizuar neve kur shkojmë jashtë shtetit me materialet e tyre publicitare. Kjo është ajo pjesë që është pra pozitive sepse tregon ngritjen e njësive vendore në nivel logjik dhe në nivel të zhvillimit turizmit në zonën e tyre. Zoti Belortaja? Me sa duket po biem dakord të gjithë që situata e turizmit është ajo që është, me një fjalë dhe që nuk është ajo pamja roz me të cilën e filluam fjalimin. Pas kësaj po hym me sa duket te faktorët pse kjo situatë e turizmit dhe unë sigurisht nuk mendoj që prioritare është as fakti që janë shënuar pak rreshta në programin e qeverisë, as edhe ndonjë fakt tjetër formal, as edhe vetë mungesa e masterplanit X apo Y. Fakti është shumë më i qartë, është mungesa e investimeve në infrastrukturë para sipas meje. Dhe këtu kemi një kronik vitesh me realizimin e infrastrukturës në rënje. Kemi nga viti 2001 që janë realizuar 47 miliard lek, 41 miliard vetëm në 2002, 31 në 2003, 38 në 2004, pra një kronik rënje të investimeve publike në infrastrukturë. Dhe unë mendoj që investimi në infrastrukturë është promocioni më i mirë që mund t'i bëhet turizmit. Ashtu si dështimi në realizimin e investimeve publike është dëmi më i madh që mund t'i sjellë zhvillimit të turizmit. Vijojnë Numani? Po. Unë do të thosha që debatin mos ta denigrojmë në diskutime teknike për numër shtretërsh apo për numër hotelesh në një njësi në Durrës, në Sarandë apo në njësi tjera vendore.
Mendimi im është që ne këtu jemi të gjithë në një fushat elektorale për zgjedhje politike. Dhe me qenë se gjitha forcat politike bien dakord në një pikë që turizmi do jetë një pjesë e rëndësishme e ekonomisë shqiptare, atëherë është detyra jonë që ne të nxjerrim cilët janë faktorët ose avantazhet apo disavantazhet që influenca që politika të influencojë që turizmi të zhvillohet. Dhe në këtë kuadër do të theksoja se LZK-ja ka evidentuar në programin e saj disa pikat kryesore në të cilat duhet mbështetur strategji për zhvillimin e turizmit. E para njërë është problemi i pronësisë. Të zgjidhet përfundimisht problemi i pronësisë. Njëre mirë të jepet fund këtij problemi. E dyta, problemi i infrastrukturës, investimet në infrastrukturë që kanë të bëjnë me ujin e pishëm, me kanalizimet, ujërat e zeza, telefoni, energji e tjera. Është e papranueshme që të vinë qofshin kosovarët apo familjarët tanë që janë refugjat në botë, të vinë aty kur në plazh duhet lahen 2-3 herë në ditë dhe nuk kanë ujë, do të lahen me kanaçe apo për gropa septike e tjera. Nga ana tjetër, doja të thosha që ne na mungon tradita në shërbimin turistik, në shërbimin hotelier. Na mungojnë gjithashtu strukturat jashtë vendit. Ne si Shqipëri jemi jashtë tregut, jashtë marketingut ndërkombëtar, strukturat tona turistike. Çfarë duhet bëj shteti, çfarë duhet bëj politika që operatorët tanë të përfshihen në këtë rjetë? Kam frikë se ne nuk përballojmë dot fluksin që kemi, të bëjmë marketing për cilë më shumë. Mos gaboj nga dënat që kemi. Kjo nuk ka të bëjë me fluksin, qoftë edhe për Kosovë, Maqedonia apo Malzi. Ne kemi të qartë që fluksi jo nuk janë ajo cilësi e turizmit elitar. Ne Shqipëria do të përballojë 1 milion, tregun e ka pothuajse të garantuar, janë gati 1 milion që janë kosovar, shqiptar të Maqedonisë apo të Malizi, dhe rreth 800.000 deri 1 milion që janë shqiptar, që janë refugjatë, të cilët me këtë rast vinë në Shqipëri, takojnë edhe njerëz të tyre. Por është gati denigruese apo e turpshme që këta të vinë, supozojmë në portin e Durrësit dhe të rinë me orë të tëra aty, pagu doganierën për të kaluar, 4 orë për të hipur në tragjet, rruga e Kukësit vazhdon 4-5 vjet për të bërë. Pra, të gjitha këto janë aksesorë të cilat është detyrë e shtetit, e politikave dhe e qeverive, të cilat i vënë në shërbim të zhvillimit të turizmit. Shumë dakord. Çështja është se rruga Durrës-Kukës nuk ndërtohet në 4 vjet dhe po. Nga ana tjetër do të thosha që ju ja prap fjalën më pas. Po zot Eliaj? Po. U do të sqaroj që angazhimi im, sqaroj mikun tim Artan Lame, që angazhimi im në politikë vjen mbasi unë evidentova rrezikun që idetë e mia dhe të kolegëve të mi, energjitë e shqiptarëve po keq përdoreshin nga kjo qeverisje. Unë do të sqaroj që ky angazhim nuk ka të bëjë, nuk është një angazhim kundër socialistëve thjesht. Unë i respektoj socialistët thjesht, po aq sa demokratët thjesht. Angazhimi im është kundër një grushti politikanësh që drejtojnë këtë qeverisje këto vite në mënyrë të papërgjeshme. Në lidhje me turizmin, çështje që u diskutuan këtu, duhet bëj disa saksime nga ato shifra që u përmendën nga zoti Lame. Shqipëria njihet për potencialin turistik të saj në gjithë botën, në gjithë Evropën, por gjeneron vetëm 0,1% të të ardhurave të turizmit në Evropë dhe ka maksimumi 300 deri 350 vizitorë në vit. Unë mendoj se kjo 300 deri 350 vizitorë në vit maksimumi. Kjo është në vitin 350.000, më fal, në vit, po. Gjenerimi të ardhurave nga ky turizëm, në rastin më të mirë, shkon rrotull $600.000. Plus minus. $600 milion. Dhe po kaq janë dhe daljet jashtë vendit për nevojat e turizmit. Pra, 560 milion. Po. Pra, neve jemi në një kuotë ku balanca midis hyrjeve dhe daljeve është zero, pothuajse. Ose është një kuotë plus minus shumë e vogël. Këtë vit ndoshta po ka qenë gjithmonë shumë keq. Dhe unë te statistika zyrtare kam rezerva të cilat nuk dua të hyj. Pra, problemi kryesor do të thosh është pikërisht që gjithçka që është bërë për turizmin, gjithë kjo energji që është harxhuar nga shqiptarët e thjeshtë, me leje apo pa leje, gjithë ky përkushtim gjeneron zero për ekonominë shqiptare, sepse ato që gjenerohen nga vendet shqiptar apo thuaj, dalin përsëri jashtë dhe ne nuk ngurtësojmë asnjë lloj aseti dhe monedhe tuaj në vend. Gjë që është një humbje shumë e madhe për ekonominë dhe kjo është një nga pikat e kthesa që ne synojmë ta realizojmë qeverisjen e ardhshme. Në lidhje me, të lutem Artan, nuk të ndërhyj. Mos të lutem. Rritja e punësimit. Mbetet papunësia në nivelet 35-40% prej vitesh. Nuk ka një rritje të ndjeshme që të thuash që ky zhvillim
i turizmit që është bërë këto vite si shtuat i bujshëm, ka pas një impakt në ekonominë shqiptare. Thithja e investimeve tuaja është pothuajse zero. Më thoni investimet tuaja të cilat janë bërë në turizm Shqipëri, të cilat janë prestigjioze dhe mund t'i përmendim. Qoftë edhe me gishta. Së fundi, unë mendoj që janë dy probleme të rëndësishme. Prona është litari që e ka kapur për fyti, jo vetëm turizmin, për gjithë zhvillimin e Shqipërisë. Neve, duam apo s'duam, ne duhet t'i japim një zgjidhje këtij problemi. Ky është kyçi që do ta çojë Shqipërinë në Evropë. Pa pasur kurajon të zgjidhim çështjen e pronës, e cila është e dhimbshme, ne nuk mund dalim kjo hulli ku jemi futur. Dhe së fundi, unë dua të sqaroj thelbin e zhvillimit të turizmit nga viti 2000 deri më sot. Fatkeqësisht Shqipëria po bën një gabim thelbësor që është bërë në Afrikë në vitet 60-70. Ndërtimi i ishujve paradise që quhen, të turizmit, të cilat janë të rrethuar për popullsinë lokale, janë në pronësi të qartë të elitave, të klasave politike drejtuese në këto vende, kanë infrastrukturë të mrekullueshme, 24 orë shërbime, ndërkohë që popullsia lokale vuan për këto shërbime, dhe turistët thithen nga gjithë skajet e botës, paketohen nëpërmjet linjave monopol, çohen në këto ishuj monopol, shfrytëzohen gjithë të ardhurat jo për ekonominë lokale, po shfrytëzohen për njerëzit dhe për monopolet që i shfrytëzojnë këto ishuj parajse. Unë kam frikën pikërisht që në Shqipëri po ndodh ky model dhe për këtë rasti më i mirë është rasti Kakomes, po të doni mund të vazhdojmë dhe në rastin që po projektohet nga Lëkursi deri në Ksamil, e Mbutrind, po të doni mund të përmendim edhe raste tjera. Ne si shqiptar nuk duhet ta lejojmë këtë gjë, pavarësisht se kush e drejton këtë vend, të kuq, blu, roz apo portokall. Zoti Lame, sidomos për vërejtjen e fundit të zotërisë. Ta fillojmë edhe një nga fillimi historinë. Edhe një nga fillimi. Ore vëllezër, do ndërtojmë turizëm elitar apo masiv? Ta mbyllim këtu, sepse thamë për fshatra turistik, jo po s'kan ku shkojnë të tjerët. Ju thamë që ja bëm masiv, jo po duen dhe këto nuk na vinë të huajt dhe të investojnë. Ta ndajmë të histori, do jemi në çështje, unë e kam darë vetë, në çështje strategjike, ky vend është për turizëm elitar apo është për turizëm masiv. Në momentin, ka tre hapa të mëdhej këtu. E nizëm me një ëndër shumë të bukur, ajo të 90-92-shit, për turizëm elitar. E shpartalluam, nuk ndërtohet me ajo, në rang republike flas. Bëm atë që bëm në ato vite, patëm që ishte periudha e dytë, që ishte pra ajo teoria e gjërave sporadike që tham, dhe kthehemi ke 2000 që gjithë po e përdorim tani, pra tham që nuk ishte e vërtetë, po gjithë po përdorim, nga gjithë krahasime nisim nga 2000, ku ndodhi ajo që ndodhi me Kosovën. Pra Kosova u orientua nga Shqipëria dhe tani po orientohet dhe Maqedonia. Dhe ajo që bëm është të orientojmë këtë masiv njerëzish, jashtëzakonisht madh që shtohet shumë çdo vit, të dimë ta orientojmë ku të vendoset. Zonja thotë që të bëjmë promocion jashtë vendit që të vinë më shumë, në një kohë që ti i the një gjysmë të vërtetë, që i the që ore po ne s'po dim ku të vëmë këta që po vinë, jo të bëjmë promocion për të tjerë, unë do të thoja edhe një gjysmë tjetër, që ta zëm për një moment, është e vërtetë që promocioni në Shqipëri si nivel, si shifër, është shumë i ulët. Në raport me vendet të tjera të Evropës, është shumë i ulët. Por, të mos aktualisht ka qenë rreth 260.000 për 2005, $260.000. Por, ta zëm për një moment që qeveria tha na Ministrisë Turizmit, merrni $5 milion, bëni një fushat promocionale në për Evropë që të çudisni botën. Me $5 milion mund ngresh një fushat me CNN, me BBC, me TBC, me SHPK në të gjithë botën. Erdhen gënjeve 1 milion turist evropian dhe i sollën në Shqipëri. Se e pan atë dhe të lutem. Më lër 1 minutë të mbaroj tani. Mund të kam lënë një orë gjysmë për punë. Jo, 1 minutë. Të erdhen në Shqipëri. Ku do i çosh? Ku do shkojnë? Pra, aktualisht turizmi, se dola nga ajo që doja t'jepja përgjigje Besnikut, turizmi ka tre shtylla mbi cilat mbështetet në Shqipëri dhe që po heci njëra patjetrën, paralizohet i gjithi. Që është promocioni, është investimet private, janë dhe investimet në infrastrukturë. Njëra prej këtyre, po çaloj ose po mbetim brapa të tjerave, është e kohë të zhvillosh dy të tjerat sepse paralizohesh. Pra, në qoftë se ne në promocion... Pse është e kohë të zhvillosh infrastrukturën? Çfarë ngelet keq? Po ta them unë, sepse në qoftë se ti çon infrastrukturën në Bregdetin e Jonit në këtë moment, dhe s'bëre promocion?
Dhe se bere promocionin, çfarë ndodh? Mbaroj fjalin? Ja pra, të do të. Po pra. Po mos ma thuaj 3 herë një pyetje se duhet vetë budalla. Po pra, të shkretën, se duhet të jesh kaq i stresuar për një gjë. Për një gjë që e ke bërë shumë mirë. Po ja pra të shkretën tani se dole që je si i ri tani, po më dëgjon në fund. Në qoftë se ti e çon infrastrukturën në Bregdetin e Jonit, ku nuk ke asnjë strukturë pritse, nuk ke asnjë strukturë kontrolluese, e gjitha ajo rrugë që ti do të çosh atje do të mbushet me ndërtime pa leje, që s'kan asnjë vlerë dhe janë para të hedhura depozituara kot në një rrugë që s'të çon asgjë kundi. Po shteti që i kontrollon ndërtimin pa leje. Një minutë, nuk e kam thjesht ndërtimet. Ti po hedh, nëse ti mund të hidhi ato para për të ndërtuar një rrugë në Durrës, ti po i hedh në Bregdetin e Jonit ku ende nuk e ndërtuar asgjë. Nëse ti ndërton hotelet në Jon, por nuk ke infrastrukturë që të çon atje, ose promocionin që të ta mbështesi që të mbushë ato hotele, prapë është investim i kot. Nëse është prapë ajo që thash, bën promocionin, por nuk ke se ku ti presësh, prapë është para e hedhur në erë, për të mos thënë që është promocion. Zgjidhet duke ecur të treja paralelisht. Dhe për mua, ky është kyçi i zhvillimit të turizmit në të ardhmen në Shqipëri. Ajo qeveri që do lërni ti lëm këto historira që jo duhet të zhvilluar kjo krah apo ai krah. Ajo qeveri që do arri të vazhdoj këto tre. Ju besoni që keni bërë mirë këtë harmonizim të këtyre tre faktorëve? Shiko, nuk mund të thuhet që është bërë në mënyrë perfekte, sepse gjitha janë që po dalin nga përvoja. Asgjë nuk është nga tradita, se u thave këtu që traditën e kemi zero, gjithçka po del duke ngrënë dru pas qafe, duke gabuar her pas here dhe duke thënë stop, këtu gabuam, ta kthejmë këtej. Duke vazhduar në atë kahje, duke bërë rregullimet e strategjisë hap pas hapi, se unë e pash që është dhe këtu e sjell strategjia, dhe ajo strategji që është bërë para 2 vjetësh, deja ka nevojë prapë për rishikim, sepse gjërat në Shqipëri ndryshojnë jashtëzakonisht. Tani të lutem më lër të them një dy fjalë për ato të punën e pretendimin e zotit Aliaj për krijimin e ishujve të izoluar. Puna e njerëzit të ardhurve që nuk mbeten në vend. Në Shqipëri hyn vjet në 2004 hyn $670 milion nga turizmi, hyn në Shqipëri, pra mbeten u shpërndan në një rrjet pafund njerëzish që i morën të punësuar, hotele, restorante, ai fshatari që mbillte qepe dhe domate, ai qytetari që çonte djalin për të bërë kamarierin lokal, ndërtuesit, drejtje i biri, pra kjo shumë për $670 milion u përhap në gjithë Bregdetin shqiptar dhe dolën me turistët shqiptar që shkuan jashtë shtetit rreth $560 milion. Turistët i dolën jashtë shtetit, nga Shqipëria janë rreth 30.000, 35.000 që dolën vjet. Pra, nuk ju hikën po këtyre njerëzve që i morën këto para, ju hikën sepse u çuan jashtë shtetit. Po ishin ata 30.000 shqiptar që ishin në gjendje financiare të përballonin një vajtje jashtë shtetit, të cilët shkuan jashtë shtetit. Dhe në raport me vendet e tjera të Evropës, ne jemi jashtëzakonisht mbrapa me numrin e shqiptarëve që dalin jashtë shtetit. Tani nëse ne themi që për të mbajtur parat brenda shtetit, i vëm kyçin dhe nuk i lëm të dalin jashtë, atëre ku ishim? Kjo është e vërtetë. Të mbaroj një minutë. Po kur do mbarosh se unë mendoj se nuk do mbarosh. Po tani ajo i mbetet këtij ta vendosi se kush ka më vlerë dëgjojnë qytetarët, mua apo ty, le ta vendosi ky pastaj. Çështja e investimeve të huaja. Po. Çështja e investimeve të huaja. Jo, duhet bëjmë një marrëveshje për këtë, zoti. Neve bëm një. Nëse lejohet të ironizojmë, po i tregojmë pak vendin njëri tjetrit, se i kemi të gjithë disa asete. Në debat elektoral koha është e barabartë. Po pra, normal. Çështja është që janë përqendruar gjithë asaj me xhaketat, blerat për blerë, tërë xhaketat e qeveritarëve i kanë paguar operatorët turistik. Nuk i kanë blerë vetë. Si ishte kjo çështje? Ai burri s'kishte xhaketë tha dikur. U morët gjatë me atë, domethënë. Jo, ti po si një turp i madh i Shqipërisë. Do të harxoj se është merret si kjo. Mund t'ju them se xhaketat tuaja të shtrenjta janë blerë të gjithë nga pronarët e fshatrave turistik. Aman, xhaketa ime është shtrenjtë, ri parë sot. Kështu që të mos hym asaj punën. Po. Tani vetëm çështjen e ishujve që ty e jap fjalën tjerëve. Çështjen e krijimit të ishujve të izoluar që janë kontrakt. Rasti Kakomeja është nga njollat më të turpshme që i kemi bërë biznesit të huaj, themi ne pse s'vim biznesi i huaj. Stop, mos e hap këtë debat se ju hap pak më vonë. Nuk e hap më vonë. Jo, hap pak më vonë. Jo, po jo pritse tani se s'mbaroj. Nxjerrën tash një njëll tjetër të Fatos Nanos. Po ja prit njerëz se doli njëll. Shiko, problemi shtrohet që gjithçka fillon çfarë mendon qeveria, si u that. Hallakatja më e madhe që ekziston në këtë vend është se shteti nuk di çfarë bëhet me turizmin. Qeveria 2002-2005 ka hedhur vetëm 13 rrallë. Dhe aty nuk thuhet asgjë për një integrim normal që të vendoset në shërbim të turizmit, edhe investimin në infrastrukturën rrugore, sepse shikohet që shtrohen rrugicat me asfalt Anastas Angjelit dhe unë para 2 javësh më ka qelluar të shkoj për në Butrind, nga Saranda në Butrind. Është vetëm 18 kilometra, rruga është 1,5 metra e gjerë,
Përpara kisha një autobus me austriak që vetëm shfrynin. Qofse flasim për perë turistike që është Butrindi, me gjitha ato asete arkeologjike. Pra, shohim për ditë investime të angjelit në rrugicat e lagjës dhe shumë mirë bën, po mungon vizioni i shtetit për të bërë turizëm. Pse ndodh kjo? Sepse ky është një shtet personash. Dhe atë që thot Partia Demokratike, koha për ndryshim, këto do të bëj. Sot kemi një shtet që funksionon vetëm për 5-6 qeveritar, ky lloj shteti, kurse Partia Demokratike kërkon të ndërtojë një shtet të vogël që të shërbejë gjithë individëve. Çka ndodhur këtu? Një minutë. Fatos Pustina, Kunati Fatos Nanos, me vendim të Këshillit Ministrave, numër 111, datë 8/3/2001, shiko çfarë maskarriku që bëhet me pasurinë e këtij kombi. Firma Kamberi kishte disa kioska në Llogara, kishte bler disa kioska. Dhe ky urdhëron, Këshilli i Ministrave thot vendosi, sipërfaqja e trojeve në pronësi të shtetit dhe në administrim të organeve të qeverisjes vendore, ku shoqëritë u amarrë se sipas listës që i bashkangjitet këtij vendimi kanë kryer investime për ndërtim e objekte të ndryshme, t'i kalojnë në pronësi shoqërive u amarrëse pa kryer pagesën e çmimit tokës pranë seksionit financës. Dhe janë 20.000 metra katror që ja kanë veshur Kamberit për t'i marrë Fatos Pustina, Kunati Fatos Nanos. A ka maskarrik më të madh se ky? Dhe ky më flet mua për zhvillim turizmi këtu. A ka poshtërsi më të madhe se kjo? Po këtu nuk debaton dot për politika, është vendimi i Këshillit Ministrave. Nuk debaton dot për politika turizmi këtu. Ajo puna e xhaketave që Nuk debaton dot për politika turizmi, sepse këtu çdo gjë është lidhur, fillon dhe mbaron. Pra, mungon, sepse po të diskutoni normalisht, ne normalisht do të diskutonim kush është aftësia komunikuese e shtetit me privatin. Pse shteti është kaq i allakatur në raport me privatin? Çfarë ndodh aktualisht? Shteti duhet të komunikonte me privatin. Është për të ardhur keq, që janë me mira investitor privat, që kanë nohatje për ta çuar investimin vërtet aty ku duhet, po nuk i thuhet asgjë nga shteti. Ata kanë bërë para me djersën e tyre, dhe nuk i thuhet asgjë nga shteti se si duhet ta zhvillojë këtë biznes turizmi. Dhe shumë nga ata mendojnë që ndërtimi i turizmit fillon dhe mbaron me ndërtimin e një dhome që ka 2 krevat dhe një televizor. Kur janë hapësirat e gjelbta, shikoni si është bërë Saranda. Shikoni si është bërë Durrësi. 1500 pisha janë prerë këto 4 vjet. Kur janë hapësirat e gjelbërta për të bërë turizëm, kur shumë nga hotelet e mira që u bën detyrohen më mbrapa të bëjnë pishina, pra aftësia komunikuese e shtetit me biznesin është zero. Pra këtu janë shumë probleme mallore që ne duhet diskutonim bashkë. Një koment për atë që zoti Lame, është e vërtetë që si hyrja e turistëve, ashtu dhe dalja dhe shpenzimet e një shtrese të popullsisë në plazhet apo pika turistike jashtë vendit mund të shikohen në një dritë pozitive dhe janë pasoja hapjes, nuk ka diskutim. Veçse, nëse duam të respektojmë atë objektivin që Shqipëria të bëhet një vend i preferuar i mesdheut për turizmin, siç është përsëritur disa herë në programet apo në fjalimet programatike, ky bilans ka rëndësi të madhe. Domethënë bilanci sa janë të ardhurat e hyrjes në vend dhe sa janë ato që ikin, po. Dhe kemi tregues të qartë për këtë vendet që nuk e kanë shënuar në programet e tyre kaq madhërisht objektivin që të bëhen një pikë preferuar e mesdheut, e kanë këtë bilanc të paktën 1-2. Me një fjalë, Kroacia, po themi, ka 6.ca miliard dollar hyrje dhe vetëm 672 milion dalje. Ndërsa, po themi, Slovenia, që nuk është një vend i mirëfill turistik, nuk e ka të shpallur madje në programin e vet turizmin si një përparësi, ka 1.4 miliard të ardhurat dhe vetëm gjysmë e kësaj shifre shpenzime, domethënë daljet jashtë. Kështu që nuk ka se si të shpëtojmë kaq kollaj me faktin që edhe hyjnë edhe dalin. Këtu qëndron problemi që ato të ardhura që ata kanë janë në funksion të ekonomisë lokale dhe të popullsisë lokale, kurse tek ne janë dhe po synohet vendosen tërësisht në kontroll të grupeve të caktuara të elitave politike. Do të hap këtë debat me Zoja Numani. Do të kundërshtoja pak zotin Lame se kur thash që Shqipëria është jashtë strukturave të marketingut ndërkombëtar, nuk kisha parasysh që këtu do të turen turistë nga Europa, por kisha parasysh se meqense kjo është disavantazh për ekonominë tonë turistike, ne duhet të shfrytëzojmë atë çka kemi më afër, bashkëdhetarët tanë që ndodhen në Kosovë dhe në Maltëzi. E para, e dyta, dosha të thosha që për të ndërtuar një politikë, një strategji të zhvillimit turizmit, ne duhet të shfrytëzojmë qartë ato të cilat ne i konsiderojmë si avantazhe për turizmin shqiptar. E para, që është pozicioni gjeografik në cilin ndodhet Shqipëria. Ne ndodhemi midis tre këndshit, Kroaci, Itali, Greqi. Një pozicion gjeografik i përshtatshëm, i cili na krijon mundësinë që të zhvillojmë turizëm stacionar apo turizëm të shëtitës të shkurtër 2 deri në 3 ditë.
E para, e dyta do t'ishte që ne duhet si Shqipëri, pavarësisht se kush forcë politike do t'jetë në qeverisje, duhet të shfrytëzojmë gabimet e tjerëve, e vendeve tjera mezetare gjatë zhvillimit të këtyre të ekonomisë të turizmit, si për shembull gabimet që kanë ndodhur në Spanjë me betonimin e Bregdetit mes dheut, dhe nga ana tjetër ne duhet që të shfrytëzojmë edhe resurset të tjera të cilat do të bëjnë zgjatjen e sezonit, sepse turizmi në Shqipëri edhe nga biseda deri tanishme kuptohet se është një turizëm sezonal ose vetëm në Bregdet. Ne kemi resurse të tjera të cilat mund të vijnë shumë mirë në shërbim të turizmit familjar. Unë personalisht vi nga Berati, një qytet me shumë vlera historike, kulturore dhe arkeologjike. Po kështu kemi Apollonin, kemi Gjirokastrën, kemi Krujën e Butrinën e shumë tjera. Prandaj është shumë e domosdoshme që të zgjerohet fashoja e kohës e shërbimeve, ose si thua turizmit të mos jetë një turizëm 2 ose 3 mujor, por të jetë gjithvjetor. Prandaj është shumë domethënë është në detyrë qeverisë që të reaktivizojë këto resurse të këtyre qyteteve. Dhe nga ana tjetër, kjo do të bënte që të zhvilloheshin jo vetëm qytetet bregdetare, por do të fillonte të rigjallërojë dhe ekonomia e këtyre qyteteve të vogla që edhe pse kanë shumë vlera, kanë probleme me papunësinë parasysh gjithashtu dhe probleme tjera që lidhen me nivelin e ulët të ekonomisë. Faleminderit zotëria Numani. Le të ndjekim tani një blok të shkurtër publicitar dhe rikthehemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. E pra të nderuar teleshikues, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat për zhvillimin e turizmit dhe platformat politike, partive kryesore politike që konkurrojnë për zgjedhjet e 3 Korrikut për këtë fushë, një fushë që mesapo duket edhe nga debati mjaft e rëndësishme. Por përpara sa të rikthehemi në diskutimin ose në debatin studio, le të ndjekim edhe një blok të shkurtër intervistash, opinionesh dhënë kryesisht nga pushues ditën e diel, përgatitur nga stafi i emisionit Opinion. Këto pallatet që janë ndërtuar këtu banojnë gjithë familje dhe ka 2 vjet që nuk ka ujë të pishëm absolutisht. Ne flasim që turizmi është prioritet i qeverisë, por në fakt këtu nuk vjen ujti. Kanë ardhur turista kosovar vjet dhe par vjet shumë të kënaqur që të rinë në plazh, por pa ujë nuk mund të rrihet. Njëkohësisht edhe çështja e plerave është, domethënë që duhet organizuar nga bashkia me që të rriqen plerat, sepse është shumë problem, po të shikoni mbrapa pallateve është grumuj të mëdha plerash. Këto janë 2 problemet kryesore. Këtu për shembull më pëlqen shumë, për shembull se unë jam në Florida, në Tampa. Dhe plazhi i Floridës për shembull mirë është, po këtu është akoma më mirë Bregdeti jonë. Krahasim me vitet e tjera, këtë vit më duket më mirë turizmi. Pastërtia ndoshta është nga që është privat dhe paguajmë dhe ato lekët, edhe lekët i ka llalla i privati që na i merr 3000 lekë, domethënë, po. Mua më pëlqen, edhe deti është i pastër, edhe rarash e pastër, vetëm se është privati. Për zotin me vjetë me si mjetë ka ma ndryshim. Unë kam, më thonë, vit për çdo vit këtu, pavarësisht jam shkodran. Qetësi ka, rregull ka, banjot që nuk ka është kryesore herën, ujë i pishëm dihet që përfundimisht nuk ka. Përsëri, ma ndryshim ka. Vjetë me si mjetë është ma mirë. E shaf që policia lëviz, ka qarkullim policia. Ndoshta mund të jetë edhe herët me të dhënë tillë konkluzione, sepse do të kalojnë edhe më pinë edhe muj korrik edhe muj gusht. Po prapë më mirë është. Gjendja e turizmit shumë mirë, ne kemi ardhur nga fshati Velesh i Strugës. Gjendja e mirë për misau. Kushtet e hotelit janë shumë të mira. Po tashi po të jetë më pastërt, më qetja siç është sot, për shkakun sepse sot po e provoj plazhin, me thënë të drejtën më duket mirë, domethënë. Po, shumë më mirë duket dhe më qetë, natyrisht dhe më pastër. Megjithatë njerëzit duhet jenë edhe çik vetë të ndërgjegjshëm për punën e pastrimit, se jo çdo gjë mund të kontrollohet nga vetë privatët, flas për punën e privatëve. Unë isha në Ulqin për shembull dhe duke krahasuar Ulqinin me këtë, Ulqini ishte shumë pastër edhe ishte në shkëmb edhe kishin Bregdet shumë bukur. Që ne kemi alamet Bregdeti. Po organizimi i dihet që nuk është bërë që në fillim edhe kështu që vazhdojnë ato gabimet e kaluara. Po ja shtuar sa më shumë shtohet fukaralliku, shtohet turizmi. Ku ka turizëm me këtu? Tu vjen njerëz me bukë, me djath, me domate, me trast në shtëpi. Ishte ky një blok i shkurtër opinionesh të marra ditën e diel në një ditë që do quaj kulmi një ditë turistike në Shqipëri. Zoti Xhaferri, sepse çfarë themun ata gjunafqarët që vinë, shohin imazhin qa flitet për Shqipërinë që nano i lidhur me krimin organizuar me gjitha dhe kujtojnë ka qetësi, thonë se kujtojnë një po të vinë do të marrin peng. Nuk ka ujë, thonë, flasin për turizëm, tu nuk ka ujë, tu është me bukë me djathë qa turizmi bëhet fjalë, pra realisht kuptohet për qa flasësh për turizëm. Dhe e gjitha fillon e mbaron të fakti që këta në 2002, kur kanë bërë strategjinë,
Nuk kam parë një strukturë, nuk përmendet asgjë, unë i qëndroj asaj, si ka vendosur kjo qeveri ta bëj turizmin. Dhe gjithçka fillon dhe mbaron me faktin që këta kanë një shtet personash. Turizmi për këta fillon tek hotel Putrinti i Gazdemit dhe mbaron tek vilat që i tha Besnik Dervishi në fillim. Kjo është kryeçështja dhe kjo është arsyeja që ne nuk po futemi dot një debat normal. Pse kjo rrugë shkoi për shembull investim për Angelin e nuk shkoi për të bërë rrugën e Putrintit. Dhe çfarë ndodh me atë golemin që tha i zotëria për ujë? Janë gjëra që janë për të vendosur në rekordin Guinness. Ai zotëria që merret pak me turizmin, sepse më shumë merret me Këshillin e Rregullimit të Territorit kur mbaron lejet andej, sepse nëse ftuhen 12 radhë në programin e qeverisë, pastaj vazhdohet me 12 persona që punojnë në një drejtori tek taraca e Ministrisë së Rregullimit të Territorit, kur për Ministrinë e Mbrojtjes, mbrojtja po rrullet e turizmit po zhvillohet, u bën një godinë e re, disa milionë euro. Kurse ata janë me një taracë të vogël, 12 persona që merren me turizmin. Dhe çfarë ndodh? Jepen leje në golem për komplekse turistike dhe shiten pallate. Dhe çfarë ndodh? Prandaj është bërë ajo masakër urbane. Gjatë viteve 2000-2005 janë kompensuar 60.000 metra katror në plazhin e Durrësit dhe Golemit në kundërshtim me ligjin. Edhe nuk është fuqizuar një vendim i Këshillit Ministrave të 96-s që thonte kompensimi pronarëve duhet bërë transparent dhe me short. As kërkush nuk e di sepse janë tamam ata politikanët që thon Besnik Dervishi, që kapin gjynjaftar pronari, gjejnë emrat, se i njohin pronarët e vjetër të Durrësit, i thon atit pronari ti ke filan tok këtu, po do të rregullojnë letra që ti ta kompensosh dhe janë të tjerë njerëz që marrin, pronari shkret nuk ka shpresë dhe pranon të futet në lojë, janë 60.000 metra katror, i kam dhe emrat këtu, që janë kompensuar në plazhin e Durrësit në mënyrën më të turpshme të mundur. Ato opinione kam përshtypjen që janë marrë disa ditë përpara. Të dielën. Përpara se të dilnin dy ministrat, se pam sot zotin Lame, zëvendësministrin dhe ministrin e mjedisit, zotin Ruka, që dhanë një pamje edhe më të errët të plazheve. Zoti Ruka për shembull dha një pamje të padukshme, ndotjen e ujit të detit, përtej të tërë parametrave të lejueshëm nga institutet e shëndetit. Zoti Lame po shfaqi edhe një herë problematikën e ndërtimeve me lejë dhe pa lejë. Kështu që pamja ishte edhe më errët se sa thanë të intervistuarit. Çështja ka komeja. Jo, një minutë, dalë. Me se ti më fal, nuk të ndërhyj. Dakor, me që do japësh një përgjigje të shkurtër dhe pastaj zoti Aliaj do shtjelloj edhe një herë tezën e ishujve të izoluar dhe të problemit Kërkomes. Meqense u bë legjenda e punës e 12 radhëve, në pon 2002-shin ka filluar strategjia, cilën e përmendi dhe Besniku, dhe që është miratuar në 2004, strategjia e zhvillimit të turizmit, dhe që unë prapë që kam qenë pjesë e miratimit të strategjie, them që ndoshta ka prapë vend për të riparë sepse i tillë është zhvillimi. Strategjia e zhvillimit të turizmit në Shqipëri është riparë në 2002-shin dhe në qeveri dhe në KRTSH, dhe logjika që ta merrni vesh një herë mirë, ta dinë dhe gjithë shqiptarët se po i thonë lloj-lloj gjërash, është kjo. Unë po them vetëm të lutem shumë. Po le të fakti, cilat janë fakti? Jo pra më vjen keq. Unë kam folur vetëm me jo, nuk janë fakti. Vetëm me gazetën. Po le mos të lutem, the po strategjia më tregon emrat të përveçëm tani. Po le, a më folën për strategjinë? Vetëm për fakte. Çfarë tregon aty? Tregova edhe programin e qeverisë që gjetan në internet. O zotëri, po më tregon barangat e Lapardhas, çfarë ishte aty? 20, jo, nuk janë baranga, janë bashkë me 20.000 metra katror në mënyrën më të turpshme janë dhe po flasim për strategjinë e zhvillimit, cila është strategjia e zhvillimit dhe që unë them, jo se shpike imja, por që do të vazhdoj, çfarëdo qeveri që të vi, në këtë linjë do vazhdoj dhe për 10-12 vjet. Merret tushet për kace. Te i gjithë këtyre historirave që bëni juve bashkë, të tre bashkë dhe ajo zonja aty 4, që ajo është kam përshtypjen se ndoshta nga gjithë mbrapa ekranit është pak si më jashtë temës sepse thot gjëra që do thënë që të vënë në gjumë, të tipit për shembull që qeveria duhet zgjasë afatin e atë sezonin turistik, kur dihet që sezoni turistik e ka zgjatur kjo qeveri, e ka kthyer nga 3 muaj në 5 muaj, të japi incentiva kur dihet që kjo qeveri ka hequr të gjithë taksat e hyrjes dhe tatimet dhe taksat doganore të hyrjes të turistëve në vend në çdo vit, e gjëra të tjera këtij lloji, po pa hyrë kjo zonja. Të kthehemi ke strategjia cila është dhe cila do të jetë pavarësisht nga retushët. Një minutë zonja Numani, një minutë. Unë po zonja po thot gjëra që janë bërë dhe që vazhdojnë të bëhen. Po. Do të thënë përgjithsisht thuhen gjëra që janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen. Po për gjërat që nuk bëhen, ngritëm ne disa gjëra që nuk bëhen. Strategjia do të jetë kjo. Jo, strategjia do të jetë kjo. Dhe që do të vazhdoj, them, pavarësisht nga qeverit, merret tushet të vogla për kjo do të vazhdoj. Qeveria do të shojë. Nuk e kanë dorë qeveria. Po lera të tani. Kjo gjë e mirë. Më lërë t'ja them shqiptarëve se cila do jetë, jo se po e them unë. Shqipëria është ndarë në 2 bloqe të mëdha. Flasim gjithmonë për turizmin bregdetar, se zonja përmendi dhe turizmet e llojit të tjerë, që dhe ato kanë fakt jemi fokusuar tek bregdetari që mos e hapim.
Jemi fokusuar në debat tek bregdetari. Ka kome janë bregdetet. Po, është temë debati. Po, do dalim nga ekonomia. Jo, do dalim Shqipëria është ndarë në dy bloqe të mëdha, në blokun Adriatik dhe në blokun Jon. Bloku Adriatik pati shumë probleme, pati u dëmtua rënd, pati shumë ngacmime, por ishte ky blok që përballoi fluksin kosovar dhe Maqedonas nga 2000 e mbrapa. Ajo që ne po mundohemi të ruajmë dhe që po arrim ta ruajmë është bloku jonian për t'i dhënë jo më turizëm masiv si bloku Adriatik, që dhe në vijim për 10, 20 apo ndoshta dhe 30 vjet të ardhshëm do vazhdoj të përballoj këtë fluks turistik nga Kosova dhe Maqedonia. Dhe fluksin përgjithsisht të shqiptarëve që nuk janë në gjendje as të bëjnë turizëm elite, as të dalin jashtë shtetit, do të përballohen në blokun Adriatik. Bloku jonian, neve duke vënë në kontroll, po mundohemi është bërë një konkurs ndërkombëtar me bankën botërore dhe po bëhet me një kompani franko-kroate, studimi i gjithë i bloku, ka një vit që janë ndërprerë dhe kjo është pasojë në kurisë qeverisë, po është një pasojë që qeveria ka marrë mbi vete, janë ndërprerë dhënia të gjithë lejeve të ndërtimit të gjithë blokun e Jonit për t'ju lënë kroatëve fushë të lirë në planifikim, dhe me qenë se u përmendën kroatët për nivel dhe për suksese, janë pikërisht kompania franko-kroate, për të bërë studimin e Jonit, pikërisht mbi këtë logjik të një turizmi më elitar dhe me më tepër të ardhura se sa Adriatiku. Duke u nisur dhe nga fakti që është një turizëm më i ruajtur, një bregdet më i ruajtur, pra është konservuar më shumë për mungesë të infrastrukturës dhe shumë mirë që është konservuar për mungesë të infrastrukturës, sepse ka pasur vetëm atë rrugën e ngushtë që zbriste atje, dhe ka më tepër zona natyrore që kërkojnë ruajtje dhe një fakt tjetër që kemi futur neve në logjik, të ruajmë sidoqoftë dhe zona për zhvillimin e brezat tjetër. Mos e shfrytëzojmë ne çdo gjë. Do t'i kthejmë tani çështjes. Zonja Numani, keni drejt në reprizë sa më shkurt. Po. Zoti Lame, unë e kam shumë të qartë që shteti nuk mund të ndërtojë struktura turistike, po shteti duhet të krijojë klimën për investime nga privatët, sepse privatët dëshirojnë të investojnë në struktura turistike, por është klima politike, rrushfetet, korrupsioni dhe gjithë barierat burokratike që i ndalojnë ata. E para, dhe dyta, unë doja të thosha se në themel të gjitha këtyre gjerave, pra edhe të betonimit, edhe të mungesës së infrastrukturës, të problemeve tjera që shoqërojnë mungesa e sigurisë, zvarritje dhe tjera, nuk është individi që shkakton këto, por është gjithmonë inekzistenca e shtetit, ose shteti në shërbim të individëve të shtetarëve të vetë. Këtë ta keni shumë të qartë, sepse unë nuk dua të them Zoti Lame është përgjegjës për këtë, por them qeverisja që ju përfaqësoni është përgjegjëse për katrahurën që është tash në turizëm. Edhe pas këtij debati rreth 1 orë gjys, unë nuk po marr vesh se cila është e ardhme e turizmit. Mirë thoni që ka shumë investime, ka shumë turista, ka shumë kosovar, erdhën kaq nga ky vit në këtë vit. Kosovarët vinë këtu nga viti në vit dhe përsëri do vinë. Dhe kjo nuk krahasohet me shifrat para 99-s, sepse para 99-s ka qenë mjedis tjetër në Kosovë dhe unë nuk po flas si kodra pas bregut. Dhe nuk kam për të mbrojtur as njërën palë, as palën tjetër. Po them mendimin tim mbi politikat për strategjinë e zhvillimit turizmin në Shqipëri, që është e rëndësishme për të gjithë, përfshirë edhe ju, edhe mua. Faleminderit. Zoti Aliaj, riktheuni edhe një herë lutem tek teza që ju hapët duke përfshirë dhe debatin e Kakomes, me që është pjesë. Po, do rikthehem, vetëm duhet bëj një sqarim zoti Belortaja me që përmendi mjedisin. Nëse për turizmin kjo qeveri ka të shkruajtur në programin e saj 12 rreshta, për mjedisin, nëse gjeni një fjalë mjedis në këtë program, do të jetë, domethënë, mrekullia e kësaj bote. Nuk ekziston një fjalë, një sensibilitet minimal për çështjen e mjedisit. Kështu që çështja që ngritet ju është krejtësisht e qartë. Në lidhje me përsëri me zotin Belortaja, më duket se i shërben në funksion të pyetjes që ngritet. Zoti Belortaja ngriti disa shifra që ishin me të vërtet domethënëse, rasti Slovenisë dhe Kroacisë, që janë në rajonin ton, por janë zhvilluar fal turizmit, që në kohën e perandorisë së Titos. Është interesante që raporti i hyrjeve dhe i daljeve nga turizmi është 1/10, u tha, kurse ne kemi 0. Tu qëndron problemi. Pse ndodh kjo? Jo se Shqipëria nuk e ka potencialet. Më lejo ta mbaroj, të lutem. Një minutë ta mbaroj. Artan, të lutem, ta mbaroj. Pashdo, pastaj unë do të gjoj me Kroacinë, pra. Citon Kroacinë. Citova Kroacinë. Pra, jo se Shqipëria nuk ka potencialin në Kroacisë dhe Slovenisë. Është tjetër gjë prapambjeda që kemi trashëguar. Rreziku më i madh që Shqipëria mbetet e shifra 0 është fakti që ky vend
në këtë vend nuk investohen potenciale turistike në favor të ekonomisë vendit dhe qytetarit thjesht, por kontrollohen këto potenciale nga politikan dhe nga monopolet që krijojnë këta politikan. Rasti Kakomes që u përmendet ishte rasti tipik. Tani unë e ndjej për detyrë që të tregoj pse qytetarët e këtij vendi ndihen të revoltuar me zhvillime të tilla. Pse midis qytetarit thjesht dhe politikanit në Shqipëri krijohet një barrierë, një hulli shumë e madhe, krijohen armiqësi. Pse qytetari thjesht shqiptar e konsideron jo partner qeveritarin, po armik dhe anasjellës. Kjo ndodh sepse nuk ka një komunikim, nuk ka ura komunikimi. Madje ka prapaskena, ka hile, ka korrupsion, ka vjedhje, ka monopole. Le të referohem disa shifrave, të cilat disa fakteve që vijnë nga dokumenta zyrtare që mi kanë dhënë vetë banorët e Kakomes dhe që unë ndjej për detyrim moral t'i përmend. Në një memo kujtes pra që dy drejtorë përkatësisht të Ministrisë së Bujqësisë Bardhi Qilimi dhe Arben Golemit, Ministri të Turizmit, në datën 23 mars 2004, i shkruajnë titullarëve të tyre, thuhet: në zonën e Kakomes, në bazë të vendimit të ish-këshillit të rrethit Sarand, në datë 15 datë 14/10/94, i janë dhënë për të ndarë në bazë ligjit 7501 fshatit i Vic, gjithsej 20 hektar tokë bujqësore. Kjo sipërfaqe është ndarë dhe janë plotësuar formularet 6, të cilët ndodhen në arkiven e kadastrës, pra është kryer procesi. Sipërfaqja rreth kësaj toke bujqësore është kullot i Gjipores dhe pyllit të Përdanit, e cila së bashku me kullotat në Vic, me sipërfaqe 4315 hektarë në total, ka bashkëpronësi 129 aksionerë që janë banorët e kësaj zone. Kjo është dokumenti i parë. Ky është dokumenti i parë. E merr këtë informacion zoti Sokrat Sina, që është kryetar i Komisionit të Kthimit të Pronave, me një letër drejtuar kryeministit 26 korrik 2004, ai gjithashtu sqaron që duke qenë se ligji 7501 është drejtuar metodikisht dhe zbatuar nga Ministria e Bujqësisë dhe Ushqimit, për një informacion sa më përgjegjës lidhur me këtë problem, pra me rastin e Kakomes dhe Nevicës, ju drejtova drejtorit menaxhimit tokave pranë Ministrisë zotit Bardhi Qilimi, nëpërmjet një shkrese të datës aq e kaq, nuk po referohem, sipas të cilës zoti Qilimi, banorët e fshatit Nivic janë pronar të 20 hektar tokë bujqësore të ndodhur në zonën e fjalë. Për sqarim më të plot, shi dokumentin bashkangjitur. Ju lutem edhe pak durim dhe mbarova. E merr Ministri i Bujqësisë, Agron Duka. Dhe gjithashtu thot, mbasi u njoh me materialin e dërguar tuajës në datë aq e kaq me këtë numër, përshesht dhe le ndërtimi për fshat turistik në zonën Kakome dhe Lukov, sqarojmë se studimi nuk është i plotësuar me dokumentin e nevojshëm ligjor dhe i referohet letrës me problematikën që sqarova. Dhe sfundi, më vjen keq që është letër e zotit Lame, drejtuar kryeministrit. Dhe thot, kufizimet e pronës së njohur ish pronarve me vendimin numër 441 datë 10/5/96 të gjykatës rrethit Sarand nuk përfshin sipërfaqen prej 20 hektar të miratuar për zhvillime turistike subjektit të stimuluar në fjalë. Pra, zoti Lame i referohet të njëjtës letër dhe fatkeqësisht thot jo. Tashi ose kryeministri, të lutem ta mbaroj, të lutem. Ose kryeministri i këtij vendi është një njeri manipulues dhe që i përdor administratën e tij, ose zoti Lame më vjen keq, po është treguar naiv në këtë rast dhe ka shkruar një letër të cilën nuk duhet ta thoshte, sepse gjithë titullarët e tjerë thonë që ajo i takon banorëve të Nivicës. Unë mendoj se këtu ka një problem serioz. Është pikërisht ky lloj abuzimi dhe korrupsioni, që unë nuk mendoj se zoti Lame që e përfaqëson, por ky është vetëm një rast tipik që i bën qytetarët e këtij vendi që të jenë destruktiv në disa raste nga halli. Pra, është politika që i detyron këta njerëz që të jenë të tillë. Po, është letër? Është letra juaj? Po. Atëherë, tani unë detyrojmë që t'i kthem, është një rast shumë specifik, dhe unë detyrojmë t'i kthem në çështje dokumentash, t'i kthem thjesht kujtesës time. Kemi parasysh, do të thënë ai ka shfletuar, unë mund bëja një, po të thuaj që do bëj një emision për Kakomen. Jo, nesër i silla dhe unë gjitha. Tani një minutë të lutem. Ta mbaroj. Unë kam shfletuar vetëm për sqaruar, jo për diabolizëm, jo kundër te. Unë jam kandidat në zonën 99 dhe në këtë zonë banoj vjetra qytetarët e Nivicës që unë i takoj çdo ditë. O Besnik, dhe ke bërë shumë që ke shfletuar. Unë po them që unë tani gjendem në një pozitë disfavorshme se duhet i besoj thjesht kujtesës. Atëherë, historia e Kakomes, si historia e shumë kullotave në Shqipëri, fillon me perëndorinë turke.
kullotat në kohën e perandorisë turke nuk ishin pronë e privatëve, por ishin pronë e shtetit, ishin pronë monopol i Turqisë, i sultanit, dhe i jepeshin në përdorim privatëve, fshatrave me radhë, sipas vendodhjes, dhe në çdo moment që sultani, për një arsye apo për tjetër, i duhej, ju thoshte e përdorët, bjeni faleminderit deri tani, bjeni se më duhet mua. Ky ishte pak a shumë një lloj mekanizmi me variacione të ndryshme në gjithë perandorinë turke. Këto të drejta me pavarësinë i kaluan shtetit shqiptar. Pra, kullotat, jo në totale, por në përgjithësi, kullotat nga prona e sultanit kaluan në pronë e shtetit shqiptar, i cili ja u la në përdorim private, për sa kohë nuk i duheshin. Kur i duhej për të bërë diçka, i përdorte. Kullotat e Nivicës, si të tilla, ishin pronë e shtetit shqiptar që ishin në përdorim nga niviciotët, dhe në inventarin e bërë në 1947, inventari që gjendet në arkivin e shtetit, thuhet inventari i kullotave të fshatit Nivic në administrim të fshatit Nivic. Ky dokument është përdorur nga fshati Nivic sot për të pretenduar pronësinë mbi këto kullota. 1 minutë. Atëherë, fshatarët e Nivicës e filluan këtë histori duke dhe aty dela e letra ime, që është në kundërshtim me letrat e gjithë këtyre tjerëve, sepse unë e kapa çështjen në themel në të gjithë aspektet, ndërkohë që secila ministri kapte një aspekt të veçantë, atyre letra që kishte. Unë, me muja që kam bërë kryeministrit, e kapte në të gjithë spektrin e vetë problemin. Problemi Niviciotët e filluan këtë histori duke thënë, si ti marrim këto kullota, siç u bën gjithë Shqipërinë, kap çart kapim, si ti marrim këto kullota, atëherë thanë, sikur të bëjmë një gjyq dhe këto ti konsiderojmë sikur janë brenda që t'ju kthehen shpronarëve me atë dokumentin e 47-s që ishte në përdorim jon pronësi, dhe kanë bërë një gjyq, ai gjyqi që përmendë Besniku, që thotë që meqense kullota kjo zonë është brenda vijës, dëgjoni me kujdes. Thotë se unë i mësova përmend çto, më kuptoni, ka kaluar një vit dhe unë i di akoma përmend. Meqense këto kullota, kjo sipërfaqe nuk thot kullota se do ishte turp, kjo sipërfaqe thot është brenda vijës së verdhë të qytetit Sarandës, ish pronarëve ju lindet drejta të ju kthehet prona dhe ju është konsideruar si pronë për t'u kthyer. Është absurde që Nivica është trajtuar nga gjykata e Sarandës në 94 sikur është brenda vijës së verdhë të ndërtimit të qytetit Sarandës. Nuk funksionon, 1 minutë, të lutem. Në një moment caktuar nuk funksionoi kjo gjë sepse dolën dokumenta të tjera. E braktisën këtë gjë, e hodhën e lanë minjan këtë punë dhe nisën atëherë, nuk i morën dot kështu, atëherë ta provojmë t'i marrim me ligjin 7501. Çfarë bën? Hapën dokumentacionin për t'i marrë, harruan që kishin thënë që ishin brenda vijës verdhë Sarandës dhe thanë t'i konsiderojmë sikur janë tokë e fshatit për t'i ndarë sipas ligjit 7501. Dhe filluan të mbushin formularët, ai formulari që thot aty zotria, formulari numër 6. Por ajo procedura ka një 8 hallka, nga të cilat ata mbetën ke hallka e dytë. Pra thjesht mbushën formularët që kemi nevojë për tokë, kaq. Dhe ky pa vazhduar më tej që i duhej ndruar destinacioni sepse ato ishin kullota dhe duheshin kthyer në tokë bujqësore që t'u ndaheshin fshatarëve. Pra pa vazhduar më tutje, me këtë akt mbetën aty sepse asnjë s'ja u merrte përsipër të vazhdonte këtë procedurë. E konsideruar që janë e kemi ndarë me ligjin 7501. Në atë dokumentacion ka dhe gjëra qesharake. Unë i kam në zyrë për fat keq që s'kam si t'i sjelltu, ka gjëra të lutem. Kanë firmosur në 2003 njerëz që janë shkarkuar në 97 dhe 98 dhe thonë që po dhe kanë firmosur dhe me firmë dhe me vull. Ka dokumenta që janë totalisht pa numër protokolli, sepse nuk ekzistojnë asnjë protokoll, janë vetëm me datë. Zgjasim se është debati. Jo, 1 minutë, sepse më hapi një temë dhe më nxori dokumenta për të nxjerrë sikur unë isha në kundërshtim me veten. Ajo që kanë nxorur në rezultante në fund, dhe është ajo që thot Besniku, pra unë i them kryeministrit që zotëri, kjo tokë nuk është brenda, pra nuk e kap ai vendimi i asaj sepse është jashtë, ata të munduan të bënin duke konsideruar e hapën si lastik vijën e verdhë të Sarandës për ta futur dhe ka komen brenda vijës verdhë Sarandës që ta konsideronin për t'ia u kthyer ish pronarëve. Dhe unë atë i them që zotëri, kjo tokë është jashtë ky llastiku që këta u munduan ta hapin, nuk hapet deri këtu se kputet. Aq ban. Atëherë, çfarë ndodhi më tej me Kakome? Sa më koncize sepse është paraqitur në Kakome investitori ndoshta i tretë i madh në Shqipëri, në turizëm, duke konsideruar Mak Albanian si pioner dhe është i vetmi që ka ndërtuar një fshat turistik të vërtet dhe që funksionon ende si fshat turistik në Shqipëri, duke llogaritur Sheratonin, i cili e futi Shqipërinë dhe Tiranën, zonja tha që u ndërtuan kot para 97-s, në fakt para 97-s ndërtuan vetëm hekurat ata, pastaj e bleu Sheratonin kohën tonë dhe i hoqëm në ndryshkun. Mak Albania? Dhe bëm
Jo, më jo, ajo. Makalbania kur është shndërruar. Jo, më jo, po them për Sheratoni. Makalbania po është bërë përpara, e thash. Po se thatë që ne kemi filluar nga zero. zero. Unë thash tre investimet e më të mëdha të huaja. Po tani përmbledhes tek Kakomea. Makalbania, Sheratoni, i cili na futi në katenat në zinxhirët ndërkombëtar të turizmit dhe të hotelerisë ndërkombëtare dhe do të ishte Klab Medi me Kakomen. Klab Medi ka marrë lebetin me çfarë kemi punuar neve në për gazeta, në shtyp, duke sharë, duke i bështyr, duke thënë dhe historira si këto që thot Besniku që teorikisht Besniku lexoi vetëm shkresat tuaja. Jo, shkresat të lutem, një minut. Shkresat i sqarova. Shkresat i sqarova. Besniku ka lexuar vetëm shkresat. Po pra, unë atë thash shkresat. Unë atë i them që zoti kryeministri kjo tokë ka dashur Fatosnano. Po jo, pra, jo, të gjithë kolegët e mi janë budallë. Një minut. Jo, pra, zoti kryeministri i them unë kjo tokë është jashtë atij llastiku që munduan të hapin ata ta zgjasin deri atje sa janë. Po kolekte tu, s'kishin llastik përpara. Si? S'kishin llastik kolekte tu. Kush kolekte? Ata gjithë ata emra që përmendi Besniku. Cilët? Me secili nga ata me dyshekuar nuk i çdolën atje. Të përmenda, secili nga ata e ka parë punën në sektorin e vet dhe Besniku lexon vetëm pasazhe me fjalë të tjera me skemi administrativ. Një minut, një sekond. Jo pra jo, një minut. Sepse po ai Agronduka që ka shkruar atë gjë, pra në momentin e parë që u kërkua ju tha zoti ministër, si është puna e Kakomens dhe dërgoi njerëzit atje për të bërë hetimin, të cilët sollën një relacion, është po ai ministër që pasi është analizuar relacioni asaj që thot aty. Nuk e fus dot. Të lutem, është po ai ministër që pasi pa relacionin ka dërguar përgjigjen që pasi u verifikua situata është e ndryshme. Pra, Besniku nuk mund të lexoj letrën e parë të njërit ministër ose të Sokracinës. Duhet të lexoj letrën përfundimtare pas shqyrtimit të dokumentacionit. Të gjitha letrat thonë që për interesat jo për të gjitha, të lutem, jo pra jo, më vjen keq se do detyrohesh ato një fjalë që shumë e rëndë. Që ti nuk po gënjen, ti po thua aq sa di, nuk është ashtu. Secili nga ato institucione aty në fund pasi e ka shqyrtuar dokumentet, pra Besniku lexon letrat e para ku ata thonë stop, këtu duhet kontrolluar situata. Letrat e fundit pas kontrollit situata duhet parë. Ja, një minutë. Ky po. Vetëm për ta mbyllur po. Shumë i dhimbshëm, sepse tregon mënyrën se si qeveriset ky vend. Gazetat londineze të nesmen e incidentit Kakomes, ku janë rrarur gratë dhe janë dhunuar me fjalët më ofenduese që një mashkull mund t'i thotë një femre, domethënë, shkruanin që në Kakome, në një fshat Perl, domethënë në Nivizën e Kakome, në një fshat Perl të Bregdetit shqiptar, 600 banor të Nivicës përleshen me 600 policë dhe snajper të qeverisë. Po pra ky është nami që i hapët ju Shqipërisë. Po jo pra ky është nami që i hapët Shqipërisë. Jo pra se po vite Kramedi, më ta mbaroj. Operatori turistik më i madh. Dhe ky ishte nami dhe ti gëzohesh. Nga artikuj që shkruanin gazetat. Në rregull sepse ju i çuat artikujt në Londër, dhe ai natyrisht atë do shkruante sepse ai pa. Në qoftë se artikullin që çuat juve dhe që ai e lexoi, të thuash që ne jemi 5 minutë në fundit, ta mbaroj zoti Aliaj. Po. Nëse Artani gjendej provë që unë kam shkruar në artikull, unë jam i gatshëm le ta publikoj. Po jo, kur them që ti po mos e përgjigjeso, mos më ndërprej të lutem. Mos më ndërprej, vazhdo. Mbas prezantimit tim. Nuk e merr dot fjalën. Siç tha zoti Belortaja, neve do respektojmë njëri tjetrin dhe do flasim me etikë këtu. Nëse është për të bërë, edhe ne dim të jemi agresiv, por nuk na e lejon kultura që ta bëjmë këtë gjë. Tani unë kam shkuar përsëri në Kakome, pas një viti. Në Kakome vazhdon të ndërtohet një rrugë për zhvillimin turistik. Dhe ndërtimi i rrugës ruhet me disa fogona trupa speciale. A ka logjik që zhvillimi i këtij vendi të vijë me polici? A ka logjik që turizmi të garantohet në policisë? Për sa kohë juve do zhvillimi, po kush juve më Artan? O Artan, ti the që deri dje kemi qenë bashkë më bëri dot. Edhe na afrojmë, po mos ndërhyj tani. Momenti që e arrestuar andej duhet të do vazhdo. Pastaj partia që të ka arrestuar andej. Ja ta mbaroj. Ti nuk mund thua që unë jam i pastër tani se s'dua të di çka bërej përpara meje. Ja një minutë ta mbaroj. Po, mbarosh do pres. E mbaroj që snajperat e kam dërguar unë. Po lemo ti tani se ti je rehat. Po se dhe një minutë. Pra, unë e theksoj rasti që përmenda ishujve. Po. Është rasti që siguron, që krijon hendekun, që krijon armiqësi dhe jo partneritet midis qytetarëve të thjeshtë dhe politikanëve. Dhe ajo për cilën unë kam shkuar në Sarandë, është pikërisht kjo. Për të mbrojtur edhe Sarandën nga kthetrat e monopolit, si rasti Kakomes dhe rastet e tjera që përmendën këtu, po do ishte shumë e ndershme, sepse unë i kam bërë publike arsyet pse kam shkuar në Sarandë, që edhe zoti Nano të bëj arsyet publike pse ka shkuar ai në Sarandë. Cilat janë sipas jush? Atë duhet ta deklaroj ai. Por unë shikoj një rrezik të projektuar që unë e thash dhe më përpara, që fillon lart te kalaja e Lëkursit dhe përfundon deri në Butrind. Cili është, do t'ja lëm kohës ta zbulojmë. Pse?
pse pikërisht në këtë zonë kanë ngrirë ndërtimet në të vetmin territor të Republikës Shqipërisë. Përse zbatohet një regjim policor ndaj banorëve të kësaj zone pikërisht në këtë kohë. Çfarë është interesi kaq i madh që i bën këta politikanë që të ushtrojnë një presion, çfarë i bën drejtorët e drejtorive gjithë aparatin shtetëror që të përqendrohet në Sarandë për të garantuar këtë perl. Nga kush mbrohet? Zoti Belortaja, po, vetëm gjithë secili tani nga një fjalë për mbyllje. Shqetësimi përbashkët është si bëhet që të dalim nga kjo gjendje dhe turizmi ynë të fitojë ato vlera për të cilat aspirojmë të gjithë. Edhe LSI në programin e vetë nuk është se ka ndonjë pasazh të gjatë mbi përshkrimin e këtij sektori, por ajo ka një përshkrim mjaft të hollësishëm dhe vendime mjaft të qarta për sa i përket faktorëve që çojnë në zhvillimin e turizmit. Edhe këto faktorë nuk i përshkruan në një mënyrë turumbullakosur, edhe në një plan të gjithë, që nga infrastruktura edhe deri tek politikat dhe promocioni, por vë thekse. Dhe theksi themelor është infrastruktura dhe zbatimi i programeve të saj. Ndërtimi i rrugës Bregdetit, ndërtimi i akseve veri-jug deri në fund dhe i rrugës faciliteteve dhe i rrugës Durrës-Kukës, që mund të bëhet fare mirë. Ju thatë dikush tha që nuk mund të bëhet për 4 vjet. Kalkulimet tona thonë që bëhet brenda një mandati nëse ka vendosmëri. Po kështu, unaza e munguar e Rogozhinës, ose bypassi i Durrësit, apo ujësjellësi i Durrësit, një punë e fokusuar në këto drejtime e rrit imazhin turistik më mirë se çdo promocion. Faleminderit. Zonja Numani, ju lutem, në 1 minutë, sa më përmbledh tas? Rasti i Kakomes do të thosha është rasti më i pastër sepse që vërteton se investimet serioze në Shqipëri sot e mbrapa gjithmonë do të pengohen për sa kohë nuk është zgjidhur problemi i pronës. LZK-ja këtë konsideron problem parësor, problemin e pronës. Problemi i dytë për zhvillimin e turizmit janë investimet në infrastrukturë. Problemi i tretë është krijimi i klimës së mirë dhe klimës stimuluese me politikat fiskale dhe subvencione që mund të krijojë qeveria për investimet e privatëve vendas. Faleminderit. Zoti Xhaferri? Unë mendoj që opozita ka një program shumë të qartë dhe e konsideron turizmin prioritet, nisur nga logjika që politikat ekonomike duhet zhvillohen vetëm aty ku ka avantazhe, dhe programi i opozitës ka goxha vend në programin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, synon në radhë parë zhvillimin e infrastrukturë. Dhe shikohet se kush janë 3 prioritetet e infrastrukturë: rruga Durrës-Morin, për të krijuar kushte turizmi kosovar, rruga Lushnjë-Vlorë dhe zgjerimi i rrugës Bregdetit. Vazhdon programi i Partisë Demokratike me zhvillimin e energjisë dhe me sistemin e ujit pishëm dhe agrobiznesin, parë po në funksion të turizmit, dhe përfundon me ata anglishtën që përmendet në çdo shkollë, sepse nuk mund të bësh turizëm pa ditur 2 fjalë anglisht. Faleminderit. Po, vetëm sa më përmbledh tas, zoti Aliaj, po. 4 pika, në vazhdim të kësaj që i tha shumë konciz dhe shkurt kolegu, do të synohet që të rriten kapacitetet akomoduese me 10 deri në 15.000 shtretër të ri në vit, do të hapen mbi 50.000 vende të reja pune në sektorin e turizmit dhe të mbështetës. Të ardhurat nga turizmi ne synojmë që të arrijnë $800 milion në vit dhe vendi të vizitohet nga të paktën 500.000 turistë në vit në mënyrë që ta rrisim atë bilancin që folëm gjatë gjithë kohës. Zoti Lame, sa më përmbledh tas? Unë duke folur i fundit, më mbetet fakti që shumica e gjërave që u thanë këtu, dalë prapë ka llafin që janë gjërat që ne po i bëjmë, ose gjërat që kushdo qeveri që të vi në këto baza dhe në këto dyshina që hodhëm neve, do t'i bëj. Pra, unë të them tani atë punën e 500.000 turistëve është në strategjinë e turizmit, të them çështjen e të ardhurave nga turizmi është në strategjinë e turizmit, të them çështjen e rrugëve janë në prioritetet e ministrisë, sepse janë të shkruar prioritetet e ministrisë dhe nuk dua të dalë kja tjetër që janë marrë nga programi jonë, sepse do hyjnë në cicmice. Do të tregojmë aq të gjërë sa të themi që le të marrin dhe të tjerët, por janë gjëra që ne i kemi parashikuar. Te kësaj gjëje te këtyre gjërave, pra çështja e vendet punës, sepse çështja e vendet punës për shembull, me atë numër e ke në programin që u botua. Fiksa i numër, dhe kjo është duket çike e çuditshme, është në programin që u botua i Partisë Socialiste. Fiksa i numër, dhe është çudi kjo që përputet edhe në numra. Sepse jo se ne jemi gjeni, por sepse kjo është, të lutem, kjo është shina ku do të heci detyrimisht turizmi shqiptar në 20 vjetët e ardhshëm. Dhe të them të fundit, sfida e madhe është bashkërendimi i atyre 3 elementeve që thash: infrastruktura, investimet në infrastrukturë, investimet e biznesit të vendas dhe promocioni. Pjesa tjetër pastaj janë që i përvërtiten këtyre 3 elementeve bazë dhe
një qeveri rëndon më tepër tek njëra pikë, një qeveri tjetër rëndon tek një pikë tjetër. Shumica e gjëra që thuhen këtu janë në mënyrë absolute, të dukshme, gjëra që po bëhen. Qofse përmendet për shembull aksi Fier-Vlorë po bëhet. Qofse përmendet rruga e Morinës, mos harrojmë që sapo mbaruam njërin aks kryesor, rrugën e Qafthanës, sapo mbaruam aksin tjetër kryesor, rrugën e Shkodrës dhe të Muriqanit që të nxjerrin Maltëzi dhe mbetet aksi tjetër. Pra janë gjëra që totalisht në proces dhe janë më se të thëna e të stërthëna në programet tona. Kam frikë se po imitohemi deri në pjesë fjalësh. Po. Vetëm sa jam dakord, më saktë s'ka. Jam dakord me zotin Lame që programet në këtë pikë ngjajnë si dy pika ujë. Diferenca e vetme është që kjo qeverisje nuk mund të realizojë më këto objektiva, sepse ajo shtesë që synohet të arrihet është e kontrolluar dhe do shkojë në xhepat e monopoleve, kurse diferenca do të jetë që ne do godasim monopolin dhe do të liberalizojmë tregun në mënyrë që tregu të funksionojë normal dhe përfituesit të jenë shqiptarët dhe ata të kontribuojnë për rritjen e ekonomisë. Unë them janë 670. Unë të them, po banka thotë që janë $670 milion që shkojnë në xhepat e shqiptarëve. Ti më thua tani që shkojnë në xhepat e aman se është, pastaj është ekti kjo, mos po ngatroni, mos është ekti kjo. Atë nuk po e zgjasim të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë debat që ka zgjatur më shumë se 1 orë e 30 minuta. Do të rishemi përsëri nesër në orën 22 në një debat për shëndetësinë dhe për problematikën që del prej saj. Natën e mirë dhe mirupafshim. Live